Zonja e Zotrin, mirëmbrëma, mirë se po takohemi në këtë edicion të ri të RTK Prime. Do të flasim sonte për zhvillimet që kanë të bëjnë me gjykatën speciale, sepse sot në Kosovë për vizit ishte kryetarja e kësaj gjykate, po i themi gjykata speciale, sepse emërtimi zyrtar i saj është dhomat e specializuara, e Katarina Trandafilova ishte në Prishtinë sot, nesër do të jetë në Mitrovicë dhe kjo po bën tash Po bëhet një çështje për cilën po ka shumë reagime, pse një konferencë këtu e pse tjetrën në Mitrovicë, por do këtë do ta shpjegojmë pak më vonë. Ajo u prit me fishklima, po ati një aksion simbolik të Partisë Social-Demokratë të Kosovës, një pjesë dërmuese e cilëve u arrestuan me forcë nga policia e Kosovës. Mesazhet e saj që gjykata speciale po punon drejt dhe nuk është një anshme, ka mandat deri kur të vendosin instancat që e kanë në dorë këtë çështje të Bashkimit Evropian. Cilat ishin mesajet e saj, çfarë mund do ta shëtutje në raport mes zhvillimeve të UÇK-së dhe gjykatës speciale. Këto do t'i trajtojmë sonte në studio me zonjen Aida Derguti, pas shumë kohësh në studio, ish ushtare, ushtrisë qirimtare të Kosovës, ish deputete e kurrendit të Kosovës, po ashtu kënaqësi, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. Zonjushën Teut Rusta nga Partia Socialdemokrate sot e arrestuar, e mbajtur në stacionin policor për shkak të asaj çfarë bëhet aty. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit. Zoti Faton Klinaku, kryetar në detyrë i organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-së, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm. Zoti Skënder Musa, avokat i licencuar edhe në dhomat e specializuar, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm. Zoti Nisha Rusta, do të nis me ju këtë emision, meqë edhe më shkas, sepse sot ju bëhet një aksion simbolik derisa Trandafilova mbante konferencën për shtyp, por para se të jap fjalën, shohim se çfarë ndodhi. Është një kronik e kolegut Besian Beja për parë se çfarë ndodhi me kryetarën e dhomave specializuara kur ajo mbante konferencën dhe reagimin që bën aktivistët të PSD-s dhe arrestimin e tyre. Shohim fillimisht këtë material. Po hynë në sallë për t'ju adresuar medieve shoqërisë civile në Kosovë. Por, për kryetaren e gjykatës speciale, Katerina Trëndafilova, vizita e tretë në Prishtinë doli të ishte më e pakëndshme. Ajo prit me vërshëllima nga dy antarë të PSD-s që kundërshtonin gjykatën speciale në Hagë. Njëri nga ta e tregoi edhe arsyen e protestës. Kjo gjykatë po dëshiron ta ndryshoj historikun e luftës së Kosovës, duke e bërë luftën shpirtërore si luftë e cila ka ndodhur në mes të dy agresorëve e jo si luftë çliruese për këtë popull, për pavarësi dhe liri. Për derisa në sallë kishte vërshëllima, poshtë hotelit ku mbahej konferenca, pati aksion tjetër nga Partia Socialdemokrate. Në veturat e Uleksit u shkrua non grata, gjë që solli reagimin e policisë së Kosovës e ku arrestuan 5 aktivistë të PSD-s. Për aksionin e PSD-s dhe pakënaqësitë shprehura, kryetaria dhomave të specializuara dha një përgjigje në një intervistë ekskluzive për RTK-n. Fatkeqësisht nuk isha përkthimin dhe nuk kuptova në fillim. U habita pse ata u larguan, do të duhej të qëndronin. Për arrestimin e tyre e kuptova më vonë, por unë nuk mund të ndërhyj në punët e policisë. Ndoshta ata lirohen dhe le të më takojnë. Unë besoj se njerëzit në Kosovë do të gjykojnë në atë që ne do të bëjmë. Ne do të punojmë me standardet më të larta në të drejtat e njerëzit. Besoj se kjo që ne do të bëjmë absolutisht me profesionalizëm dhe pa kompromise. PSD-ja nëpërmjet një reagimi në Facebook dënoi dhunën e policisë dhe dha një arsyetim pse protestuan. Gjykata speciale është e padrejtë, prandaj prej saj nuk mund të pritet që të sjellë drejtësi. Rilegjitimimi i gjykatës speciale nuk mund të lejohet që të kalojë në qetësi, thuhet në postimin e tyre. Kundërshtimin ndaj Trëndafilovës pati edhe një tjetër pjesëmarrës, i cili u largua pak minuta pasi nisi konferenca. Ishin pra këto ngjarjet që ndodhen në fillim të konferencës e Katarina Trëndafilovës, e pamë se çfarë ndodhi me protestën simbolike të aktivistëve të vendvendosjes, një arrestim me forcë posaçërisht i asaj që ndodhi me kryetarin e PSD-s, Dardan Molliçaj. Zonjusha Rusta, pse vendoset sot shkoni të protestoni aty dhe zakonisht sa herë po bëni kësaj lloj aksionesh të kësaj natyre po përfundoni në mbajtje? Po, është e vërtet, në fakt ndërhyrja policisë është komplet e paarsyeshme.
edhe në shproporcion edhe me forcën që ishte nga ana e protestuese në këtë rast aktivistëve të PSD-s. Dhe nëse vendosim me lexu pak këtë zellin e policisë për disa tema, ndërsa për disa tema nuk reagojnë fare, ku edhe ne marim pjesë, metët me u kuptu që janë disa çështje të cilat ngrisin më shumë edhe debat publik, po edhe irritojnë më shumë pushtetin aktual, e ku pëllëcët, disa pëllëcët, pas taj të regohen të zelëshëm para pushtetit. Ka mënyrat ndryshme, ku ato janë gjithmonë sofistikume, ku ti të regohësh i zelëshëm edhe punëtor edhe i dëgjushëm kash i pushtetit. Pra, shtrohet pytja. Pse duhet një reagim i tillë sot, e pse nuk është një reagim i tillë për një çështje, ne kemi bërë edhe aksione tjera ku nëse është në pytje dëmtimi pronës mirë, publike. Mirë, për te informës e si reagoj policia, a arritët të dërgonit mesajit që dëshironit? Mendoj që po, madje, deklarata e zonjës Trëndafilova që nuk e ka të qarë qëfar është tënë, e vërtetën fakt që e ka shumë qarë qëfar është tënë, po mënyra ma e mirë për me e i këtemës është me u bukishe s'ke dëgju, kje e vërtetën atë, përshka kësa edhe a ka përkëthys dhe madje e dinë edhe... Më duke që ju i një kjo në pamje këtu, ishi duke shkrua në ngrata? Po, isha. A rritë të shkrua edhe në fund apo jo? Edhe një shkrua një gjys me të aty po shkru, po mesajji ka shku në ven, puna është që ajo e dinë që këto është e padëshirume, ajo e dinë që kjo gjukatë është politike, ajo e dinë që gjukata speciale ka në shënjestër lirin, e ka shënjestër UÇK-n, i ka në shënjestër strukturat kryesore të UÇK-s, e ka shtabin e përgjithshëm, dhe ajo e din që këto nuk ka pranushmëri të gjërë. Madje, prezenca e saj, ardhja e saj, nuk ka funksion tjetër përvec e një farë përpjekje për me e normalizu gjykatën speciale, përshkak se ka kundështim, vetëm se ende nuk është kundështimi i organizu në format të duhuna, mirë po nuk ka pranushmëri të gjërë populore. Kundështim mund të ketë, po bazë për të vepru, qoftë juridike, qoftë është komplet e parancishme kjo, përshkak se mbi gjitha është vullneti politik, edhe e kalumja Kosovës edhe ardhënja e saj, cila është ndërvarne, dhe na nuk mundemi me qenë rob të disa votimeve të mëhershme të gjykatës, si që është votuar mund të zhbëhet ajo, kur ka vullnet politik, mirë po ne kemi parë që partia në pushtet që deri vonë ishte për ishte kundër gjykatës speciale, pas taj e heshti ato, e pati mundësin që ta shbëj, nuk e shbër, i kështo që pra e kemi një proces devijimi trashanik i cili po sot vrehet edhe me kush është në pushtet. Zvenja Dërguti, këto pamje që i pamë sot, por edhe vizitën e Trëndafilovas, mesajët e saj, gjykata po punon me profesionalizm, është panshme, dhe ajo qëfar ata po synojnë të bënë është ruajtja e dëshmitarve për të quar procesin për para. Në fakt, me qenë se unë kam qenë pjesë e lëvizjes vetëvendosje dhe në atë kohë si deputete e këti subjekti politike kemi kundërshtuar themelimin e gjykatës speciale, isha duke mendu tash sa pash aksionin e PSD-s, po që ishte vetëvendosja në opozit, do të vepran të madje në mënyrë ma radikale. Ministri aktuali punëve të mbrëmshme ka qenë pjesëmarrës në aksione dhe ma radikale, ma dhunshme, që prej rrotullimit të veturave të Euleksit, e derit, e sulmi me gurë në automjetit e kuvendit, hedhja molotove, tjere, tjere, të cilat janë veprime që mund të themi se e kanë dëmtuar pronën publike, dhe ky ministri i punëve të mbrëmshme, po që ishte sot në opozitë, do të vepronte edhe më radikal se PSD-ja. Mirë po, kjo sjellje që shihet këtu, nuk dallon asgjë nga sjellja e policisë në të kaluarën, kur vetëvendosja ka qenë në opozitë. Pra, këtë që kanë bërë, kanë kopju një mënyrë, një qasje ndaj opozitës. Le ta lëm këtë pjesën e intervenimit, sepse besoj që... Fakt, është me urdhër e bërë kjo? Po, unë besoj që po të ishte ndryshe, do duhej me njerë ministri punëve të mbrëmshme të reagon të sqarohet për këtë veprim, se mendoj që intervenimi është shumë i dhënshëm, ndërko që shkrimi disa parullave si që kemi bërë zakonisht në të kaluarën.
Si do qoft, un personalisht nuk kam ndryshu asni qëndrim saj përket gjykatës speciale, edhe pse nuk jam as pjesë PSD-s e as pjesë vetëvendosjes. Prej kohë që ka fillu punën gjykata speciale, këtë vend e kthen në kohën e luftës, më thonë të ngjarjet e luftës, na ktheni se 2 vite mrapa. Dhe kur kthehemi në ato kohra, unë besoj që të gjithë pjesëtarët e UÇK-s janë bashkë në qëndrimin e tyre në mbrojtje të lirisë. Sepse ky vend themelet e lirisë ka pikrisht te lufta e UÇK-s. Dhe njerëzit që sot aktualisht mbahen në Hagë janë në themelet e lirisë së këtij vendi dhe janë në themelet e ndërtimit të këtij shteti të cilin sot përfaqësojnë lider të tjerë, të cilët më herët nuk kanë qenë të përfshirë as në kohën e luftës e as në momentet kur është shpall pavarësia nuk kanë qenë të përfshirë në institucionet e Kosovës. Pra, o mendoj që për të kësaj është një gjykim politik dhe mendoj që lufta e nëshlimtare është përpjekja nëshlimtare më e persekutuar në këto korat moderne. Se për them këtë? Tashtë 22 vite, u që kësë nuk janë da gjykimet. Herë brenda, herë jashtë vendit. Herë në Hagë e herë në Kosovë. Ne kemi shumë rastet të ishushtarve të UÇK-s, të cilët janë dënuar e janë gjykuar në Kosovë, për të cilët opinioni shumë nuk i din, sepse janë ushtarë dhe janë nivele tjera më të ulta, pra nuk janë krerët e shtabit të përgjithshëm, po mendoj që në vazhdimësi është persekutuar dhe qëllimi është politik. Sot dhe ndëgjojsha me kujdes këtë deklaratën e Trëndafilovës edhe është shumë interesant. Luftës i referohet gjatë kohës si konflikt, ndërkohë që akt akuzat kanë të bëjnë me krime lufte. Dhe shtrohet pyetja, nëse ka qenë konflikt, për çfarë krime luftës po flet? E dyta, afatet e kësaj gjykate, po kthehen përsëri, sepse mendoj që ka probleme logjike edhe në mandatin e në afatin për çka këta njerëz thirrën edhe akuzojnë atje. Fillon nga 1 janari 98 deri në 31 dhjetor vitit 2000. Ky vend feston ditën e çlirimit 12 qershorin e vitit 99, apo jo? Dhe nëse ky vend është liruar me 12 qershor të vitit 99, për çfarë krime lufte po flasim? Tash si pjesëtare UÇK-s, unë mund të them që kam qenë pjesë e operacionit Shigjeta dhe ne madje kemi qenë 2-3 ditë në pritje të urdhrit sepse vazhdonin luftimet në pjesën veriore. Kemi qenë në pritje të urdhrit prej shtabit të përgjithshëm. Dhe kjo kohë që e ndaljes tonë që kemi qëndruar në Kushnin, pas nëshimit të marveshjes Kumanovës dhe pas përgjigjes nga shtabi përgjithshëm që duhet shkojmë në përshtëpi tona, ku i kemi dërzu armët në Rogov të Hasit. Pe ati momenti, dhe sa kam arë në shtëpi, kam kaluar në për checkpointa të këforit, të cilët më kam basisur se mos kam armë me veti. Qka duha të them? Që prej 12 qershorit, qështën e siguris, e kam pas këfori dhe uniku të cilët jam vendosur, madje e ndë pas Viktorit që këja nga malet. Dhe kjo përpjekje tash të futen këto si krime lufte. Dhe nuk po them, as nuk duan në asnjë moment të moj që ka pasur vrasje pas luftës. Po emërtimi tyre nuk duhet jetë krime lufte. Sepse në çdo vend, pas luftës, në kohën e kaosit, dhe në vendosjen e pushtetit të ri, ndodhin gjëra nga më të ndryshme dhe është periudha më e rrezikshme. Ne kemi për plot filma, që kemi parë në vendet të ndryshme evropiane, që pas luftës dytë botërore, ka ndodhur vrasje të pa numërta në atë kaosin deri në vendosjet të pushtetit. Dhe për këtë them që nuk duhet ikur përgjegjësia, sepse janë vepra penale, por nuk duhet të gjykohen si krime lufte. Në kohën kur ne kundërshtojmë gjykatën speciale, po e përmend edhe këtë, që ne vazhdimisht kemi thënë që personat që kanë qenë në krye të institucioneve, njëkohësisht i janë nështruar një presioni sepse kanë qenë edhe subjekt i kësaj gjykate për shkak se emrat e tyre janë përmendur raportin e Dick Martit. Tani, jemi në një pozicion tjetër. Kemi në krerët e institucioneve, asë njëri për tyre nuk janë subjekti i akt akuzës nga gjykata speciale. Të vetë minë, dhe me thonë që e shumë një pjesë të përfshirë, ma dje për pjesën e luftës, është kryeministri i cili ka qenë asistent në zyrën e Adem Demaçit, dhe i cili madje para se të futi në zyrë të Adem Demaçit, kishte deklaruar në Sarajevë se ai nuk do të kapte kur armë me dorë. I would never pick up a gun.
që do të thot, ai njeri nuk është i përfshirë fare në pjesën e luftës. Por që në dëshmitar kanë thënë që ai ka qenë i gatshëm që të veshë uniformën e UÇK-s. Disa tjerë thonë që po, unë veç nuk mos të bëjmë digresion për kësaj. Çka dua të them, që ai nuk mund të jetë person të cilin e kërkon gjykata speciale. Dhe ai është arrestuar, dhe më thonë, kjo është dëshmia e mirë që ai është arrestuar dhe nuk ka shkuar nuk ka pranuar shkë në vijat e fronit. Domethënë nuk është i përfshirë dhe nuk mund të jetë subjekt. E vetmja mënyrë që mund të jetë pjesë eventualisht të gjykatës speciale mund të jetë si ndonjë dëshmitar, po jo ndryshe. Dhe mund të themi që edhe presidentja, edhe kryetari i kuvendit, edhe kryeministri asnjëri nuk janë as në presionin se do të përfshihen ose do të arrestohen nga gjykata speciale. Dhe nuk kanë ndonjë rrezik potencial për çfarë do vendimi që marrin lidhje me gjykatën speciale. E dyta është e rëndësishme një deklaratë dhe zotim publik që ka pas thënë në kohën kur ka qenë në opozitë kryeministri aktual, i cili thotë se në qeverisjen tonë ne nuk do t'ju dorëzojmë. Besoj që edhe ju e keni një deklaratë. Kemi atë vetëm pak më vonë do ta trajtojmë këtë, vetëm ta kryejmë një rreth të parë fjalë me opinionet e mysafirëve. Zoti Klinaku, e pashë edhe sot e keni përsëritur atë që e keni thënë edhe më herët. Gjykatë një etike, pa mandat po vepron, por Trandafilova sot tha që ka mandat deri kur Këshilli i Evropës vendos ndryshe. Po që se do të kishte gjykata speciale mandat, nuk do të vinte kryetoria gjykatës ta diskutoj mandatin me shoqërinë civile në Kosovë. Gjykata speciale, leta transmetojnë dikush ndryshe, i vetë me organ që interpreto kushtetutën e Kosovës është gjykata kushtetuese dhe ju tre gjykatës cilët ja zgjasin mandatin vetës. Sepse edhe po t'ja zgjat mandatin vetës i bjen konflikt interesi. Kjo gjykat, si që tha Trëndafilova, tha që nuk është e një anshme, ndërkohë që i gjykon vetëm pjestor të ushtrisë shlimtarë të Kosovës, vetëm shqiptarët dhe nuk i gjykon krimet dhe masakrët e Serbisë pushtuese dhe Serbe që i ka shkaktu në Kosovë. Po ashtu, kryetarja gjykatës tha që ka nartë edhe ka bisedu për çështje të mbrojtjes së dëshmitarëve, ndërkohë që skandalet me dokumentacionet nga zyrat e tyre ju kanë dalë dhe ata i kanë nxjerrë dëshmitarët nga zyrat e tyre, sepse askush nuk ka shku atje në zyrat e gjykatës t'ja u marrë materialet dhe t'i publikoj apo dalin dëshmitarët. Ne, si organizatë e veteranëve të luftës, na u sollën ato dokumentacione dhe asgjë s'kemi bërë më shumë, përveç se e kemi paraqitur në konferenca për gazetar para gazetarve, një gjatë që me të vërtet është shqetësuese për ne, për do duhet ishte edhe për popullin për gjithësi, sepse kjo gjykatë, vetë krijimi kësoj gjykatë, përveç se e kemi thënë vazhdimisht që është gjykatë politike, gjithmonë është bazuar në dokumentacione, në shpifje, në akuzat të Serbisë pushtuese në Kosovë, që në ato dokumentacione që ata pastaj i nxërën nga ato zyret e tyre, u dalën që ata kanë bashkëpunuar ngushtë me kriminalët serb, me zyrtarët serb, që do duhet ishin bankën akuzës që të akuzoheshin dhe dënoheshin për krime lufte. Pako ja e parë përmban dosje prej 891 faqesh dhe përfshin kërkesa konfidenciale për ndihmë në hetime penale të cilat i kanë bërë hetuesit e domave të specializuara. Shumica përmbajnë shtesa krejt sekrete me informacione mbi dëshmitarët e mundshëm, si dhe dokumente me përgjigjet për kërkesat. Pako ja parë e dokumenteve që kanë... Dhe dërgimi kësaj gjykate në Hagë është thënë që do t'i mbrojnë dëshmitarët dhe do t'i mbrojnë dokumentacionit e tyre gjatë që nuk kanë do dhe ju kanë dojë skandale dhe për mendimin tim kjo nuk do dujt kishte më kredibilitet fare. Dhe përderisa dhe kjo e din, si që tha Zonja Rust edhe vetë kryetarja gjykate se din që nuk ka kredibilitet në Kosovë, nuk e dënë populli Kosovës këtë gjykate sepse po t'ishte kredibile kjo nuk do dujt të bënd të komente politike dhe nuk dojtë që të komentën të gjykatën apo drejtsin me shoqëri civile. Sepse po të ishte një gjykatë kredibile, e s'ka neve fare që të mere as me publikun, as me mediat, e as me shoqërin civile, sepse ka kush meret me tu. Gjykata e ka rolin e vetë të ndarë që gjykon drejtsin, po kjo gjykatë përderisa është, përveç që është politike, e njanshme, pa mandat, natyrisht që është edhe gjykatë që me të vërtet është si shantazh që ja u bën politikanëve tonë që faktikisht ne vazhdimisht e kemi kundërshtuar themelimin e saj duke pasur parasysh që do t'ju përdoret edhe si shantazh ndaj politikës sepse fajet kryesore janë politikës, fajet janë edhe të aty në shokëve tonë që janë atje që kanë bërë dhe presion. Ne dim që herën e parë në kuvend Kosovës nuk është miratu kjo gjykatë dhe me presionin e krerëve të shtetit të atëheshëm është miratu
për të dytit gjo që nuk ka ndodhë asë njëherë në Kosovë që një vendim që e merë kuvend i Kosovës të rikthejet për ta gjëtëru deputetin qoftë me presionet të ndryshme që ta rikthejat vendim apo ta prish vendimin e ma pashëm që ka morë dhe ta marë një vendim tjetër. Zoti Musa? Deshta edhe pak qëtoj, unë i përgëzaj për kreativitetin protestus të satun dhe naturisht nuk do duhet kishtë të ndërhyjet policisë fare. Qka e pashë në media që dë prej tyre, ndoshta zonja Rusta apo zonja Usha mund të na tregoj më tepër, që dë prej tyre thuhet që akuzohen për vepra penale, që thuhet se kanë pengu personin zyrtar, edhe qysh mund të pengohet personi zyrtar duke i fishkëlluar 2 minuta dhe me dal jashtë vetë ata dy personat. Personi zyrtar pengohet nëse ja merr mikrofonin dhe nuk e lë me fol, po e largon prej tavoline. Çdo qytetar i Kosovës edhe protestuesit i kanë të drejtat e tyre në kushtetut dhe çdo protest në Kosovë natyrisht që ka bazën kushtetuese dhe është e ligjshme për të mbajtur. Edhe ata jashtë atje që i kanë bërë disa gjëra që kanë shkruar në ato makina, policia s'ka pas nevojë të veprojë në këtë formë dhe me këtë gjë kisha kërkuar që merret edhe inspektorati i policisë sepse kam mjaftuar, sepse unë e quaj më shumë këtë vepë, ndoshta mund të jetë ndonjë vepër kundër vojtës edhe do të kishte mjaftuar që një ftesë apo një diçka e policisë Kosovës t'ja u dërgoj persona joti, shtrin kështu për tokë, që me të vërtet nuk duhet Kosova për shkak të totalitarizmit të një gjykate speciale të bëj të edhe shteti ju në tjetë totalitar me këso veprime që i kam bësat. Zoti Musa? Vizita e trandafilovas në Kosovë, mesajët që dhe ajo, por edhe komentet, por edhe gjvillimet që ka ndodhë atje, pati kërkesa nga pala mbrojtë se zojtë thashtë që ajo të largohet për shkak se, si që thonë ata, kjo nuk popunon si që duhet, e la jashtë panelit një për gjyqtarve që kishte pretenduar se mund kishte mbrojtin liri të krerve të UÇK-s, si po i shef këto? Po, në rratë por, është e befasishme kretarja gjekac me ardhë në kujtes për dëshmitartë dhe ma dje me diskutu me shëshrin civile përshkak se kujtesja për dëshmitarë apo për prova në brenda gjekatave që është në të Kosovës në tërkomtarë apo të Evropës nuk bëhet për mes kretarve të gjekac, konferencave për shtëpë dhe diskutimit me shëshrin civile. Kjo është nonsens në aspektin i drejtësisë, por bëhet për mes gjyqtarit kompetent që ka rasin dhe ai merr vendimet se si të mbrohen provat dhe dëshmitarët. Kjo me të vërtet ka qenë e paligjshme dhe është e paligjshme që një kryetar i një gjykate vjen dhe të diskutoj me shoqërinë civile për mbrojtjen e dëshmitarve. E paligjshme? Ma argumento pse e paligjshme? Është e paligjshme sepse nuk e parashohin dispozitat e kodit të procedurës penale të Republikës së Kosovës, por as të ligjit për dhomat e specializuara të Kosovës, që kryetari gjykatës të diskutoj me shoqërinë civile dhe me gazetarë për mbrojtjen e dëshmitarve. Mbrojtja e dëshmitarve bëhet duke i zbatuar dispozitat ligjore, se dhe duke marë vendimet gjyqtari apo kryetari trupi gjykuës që ju ka caktuar dhe ju ka dalë lënda. Kryetari gjykatës duhet të jetë neutral dhe nuk duhet të përzihet fare në procesin gjyqësor, ashtu siç ka vepruar sot kryetaria e dhomave të specializuara të gjykatës. Si ishte neutrale sot? Në mënyrë absolute, ja nuk ka të drejt të ndërhyjë në proces gjyqësor. Kjo në aspektin ligjor konsiderohet ndërhyrje në proces gjyqësor nëse kryetaria apo kryetari gjykatës ndërhyn për të siguruar prova dhe dëshmitarë në një proces gjyqësor. Çka kishte ndërhyrje kjo me raport me dëshmitarët? Vetë fakti që kryetaria vjen për vizitë në Kosovë dhe kujteset për sigurinë e dëshmitarëve në Prishtinë dhe në Mitrovicë apo në veri të Kosovës paraqet ndërhyrje në proces të pavarur të drejtësisë. Dihet që gjykimi i drejtë është i rregulluar me nenin 5 të kodit të procedurës penale të Kosovës dhe me nenin 6 Konvencës Evropiane për mbrojtjen e livive dhe të drejtave themelore të njerëzit. Mirë, por ne po flasim për një kryetare, po flasim për një kryetare që është kryetare një gjykate të Kosovës. Nuk e di, pavarësisht. Faktikisht, po praktikisht vepron në Holandë. Pavarësisht, nuk po them që është kryetare e një gjykate të Kosovës. Pavarësisht se ne e dim si formohet. Nëse është kryetare gjykatës e një gjykate të Kosovës, ajo nuk ka të drejtë të ndërhyjë në një proces gjyqësor që nuk është vetë kryetare trupi gjykues. As kryetari trupi gjykues nuk del në teren për me siguru dëshmitarët. Merret vendimi, vendimin e zbatojnë policia, prokuroria, paraqet kërkesë për me siguru gjyqtarët dhe gjykata merr vendim.
Por jo, nuk a ndodh në asnjë vend të Evropës, nuk ndodh në asnjë vend në asnjë vend ku vepron shteti juridik, që kryetari i një gjykate të dalë në teren dhe të kujdeset për sigurinë e dëshmitarëve dhe të provave, ashtu siç ka vepruar sot kryetaria e dhomave të specializuara. Po të kishte ndodhur në ndonjë vend të Evropës, ajo do të ishte shkarkuar më njëherë prej funksionit. Nga sukurtënat që është këshillë gjysor. Sikur kryetarja e dhomave të specializuara, sot ishte takuar me kryetarin e këshillës gjysor të Kosovës, kishte qenë shumë më normale se sot të takuat me shoqërinë civile dhe të jap konferenca, dhe nesër të shkojnë në Mitrovicë të takuat me struktura, nuk po duhet parazgjikuar çfarë struktura. Zoti Musa, pra, ato aspekte. Këto që tha Skënderi, se pavarësisht kësaj që ishte sot, ju i dini zhvillimet edhe atje, për shembull, një anshmëria e saj është edhe atje. Dhe për këtë arsye, avokatët mbrojtës të zotit Foçi, që adjuna dhe të zotit Gucoti dhe Haradinaj, kërkojnë përjashtimin e saj nga kryetaria e gjykatës për shkak se nuk është një anshme, do më ka komuniku me njerëz të ndryshëm të BE-së, pikërisht për proceset gjyqësore, ashtu si që thonë avokatët. Edhe këtu, çka ka me komuniku kjo me publikun, apo në qovë se po doj ka me komuniku me publikun, çka ka me i taku për fasus të BE-së? E ka fjallin për qështje të financave që nuk përja financojnë shtetet veç e veç gjykatën speciale, po pse i takon? Për ta bo presionin publika për qka? E që deshte me vazhdu të objektivitete. Nuk mund të thirët në objektivitet apo pa anshmëri gjykata speciale në asë një moment që nga themelimi soj e deri mësët, për shkak se ligji vepron si ergo omnes në aspektin juridik, një ndaj të gjithëve. Gjykata speciale nuk e zbaton ligjin ndaj qytetarëve të Kosovës dhe ndaj qytetarëve të Serbisë njëjtë. Edhe brenda qytetarëve të Republikës së Kosovës ka dallime. Nga dhomat e specializuara nuk i asnjë etni tjetër të hetuar apo të akuzuar. Ki vetëm shqiptar. Pavarësisht se ata thirrën se është themeluar gjykata speciale vetëm për Zoti Musa. Mirë po, janë disa nene në ligjin për dhomat e specializuara që lejohet ndjekja të gjitha krimeve në Republikën e Kosovës, në teritorin e Kosovës dhe aktorët që kanë kryer e përfshin edhe ushtrinë, policinë dhe struktura tjera të Serbisë. Mirë po, veprimet të prokurorëve të specialës janë në tërsi në kundërshtim me gjitha konventat, me gjitha konventat që kanë të bëjnë me drejtësi, duke përfshirë edhe kartën e Kombeve të Bashkuara dhe konventat evropiane, sepse në sistemet bashkohore të drejtësisë nuk lejohet që një gjykatë të veprojë në këtë formë vetëm ndaj një etnie. Objektiviteti i saj në mënyrë absolute sa i përket ushtarëve të QK-s nuk ekziston. Është në tërsi e një anshme dhe shihet qartë se ka qëndrim armiqësor ndaj ushtarëve të ushtrisë qendrore. Një gjyqtare humbi objektivitetin për me gjykuar një çështje në mënyrë të pavarur nëse shpreh doza të armiqësisë ndaj të akuzuarit. Në rastet konkrete ne i kemi pa gjyqtar, po i kemi edhe prokurorët, megjithëse prokurorët është ma në atëshme sa ta mbrojnë në akt akuzën, po, ju kuptoj. Përka që gjyqtari gjithsesi duhet të jetë neutral. Çka nuk e ka kryetaria gjykatës së dhomave të specializuara, ashtu siç po shihet. Do duhet të ndiqni me një material për të pa mesazhet sakt të kryetarës së dhomave specializuara. Po, është edhe një kronike përgatitur nga kolegu Besian Beja për opinionin dhe për ne vektu edhe njëherë mesazhet kryesore që ka dhënë sot Trandafilova në këtë konferencë shtypi. Një konferencë ndarë që do të mbajë të mërkurën në Mitrovicën e Veriut, ka qenë tema e parë me të cilën është ballafaquar kryetarja e dhomave të specializuara Ekaterina Trëndafilova. E para e speciales është pyetur nëse ndarja e vizitës në Prishtinë dhe në Veri është ndarje në vija etnike, përderisa përgjigjja e saj ka qenë e shkurtër. Nuk janë politikane, këtë tem u alon njerëzve profesionistë si Angela, që vinë çdo muaj këtu. Unë jam ushtare, nuk kam qenë asë njëherë në Mitrovicë, kam qenë triherë në Prishtinë. Nëse më thonë se njerëzit duat të takojnë në Mitrovicë, unë shkoj atje. Kryetaria speciales ka arsyetuar vendimin që të mos e caktojnë në panelin e apelit edhe gjyqtarin Kaj Ambos, i cili kishte propozuar se nëse ka garanci nga një vendi tretë për lirim me kusht të krereve të UQK-s, atëherë duhet të merret seriozisht.
Palët në procedur nuk e caktojnë gjyqtarin, unë e caktoj si pas radhës. Kajambos ka marë pjesë në disa apelime dhe pas kësaj, a i duhet të shkonte në listën e pritjes, nuk ka panele të përhershme dhe këtë duhet ta kuptojnë të gjithë. Kryetaria dhomave të specializuara ka kundështuar ashpër qëndrimin se gjykata nuk është efikase, duke thënë se kjo do të shihet më vonë. Ajo ka folur edhe për takimet me diplomatët e BE-s, ku në njërin nga ta u raportua se kishte akuzuar Kosovën që po e minon drejtësinë në gjykatën speciale në Hagë. Kur se kam pranuar të përdoret fjala raportim, sepse unë nuk ndjehem mirë, nuk i raportoj askujt, e bëj punën time. Vendet e treta duhet të dinë si po shkojnë procedurat, si jemi duke punuar sa i përket disa afateve kohore, sa do të zgjasim procedurat, sepse është e qartë se duhet të bëjnë llogaritet e tyre financiare dhe politikat e tyre për këtë. Administratorja Fidel Madonlon ka treguar se të akuzuarit kanë qasje në bibliotek, aktivitete sportive dhe mund të qëndrojnë së bashku. Ajo ka folur edhe për rolin e viktimave në këtë proces. Proceset janë të hapura që të aplikojnë viktimat e pretenduara të krimeve të luftës. Për ta fituar statusin e viktimës, personi duhet të këtë qenë viktim direkte dhe për shembull lëndimi të jetë kryer direkt nga ai krim. Disa viktima janë pranuar e disa të tjera janë refuzuar me arsyetimin se ka mungesë të dëshmive prima facie. Pas ditën e së martës, Trëndafilova ka pasur takime të aranzhuara me korin diplomatik në Kosovë, por pa agendë publike. Një konferencë ndarë që do të mbajtë... Shumë pra këto thekset kryesore nga konferenca për shtypë Katarina Trëndafilovas, kërkove fjallën para se të transmitonim këto material, e panëshme, po punon drejt, s'ka para gjykime e gjërat në gjashme. Po, tash, unë e përgëzona se njerës të tjilë din me bogabime dhe kërë rasti i ardhë saj këto, edhe për pjekja për me menagju opinion publik, të regon për që diçka s'po shkojnë. Pra, dikush që nuk mundet gjykata më kujdes për opinionin publik, kja nuk i takon, nuk është të qështje saj. Fakti që e ka shka që të nevojshme këtë pjesë, me ardhë me diskutu me shoqërinë civile, pavarë që është ta ka drejta jo, base dhe s'pas ka drejtë kjo e bënë edhe ma problematike, po fakti që ka ardhë këto me folë me shoqërinë civile, është problem në vete, edhe me njëherë ndjel një dyshem. Po hajde që apelojmë këta anash. Kisha dasht më mënu me ledzu pak, mi ledzu disa shenja, pa parashiku, aktualisht që pëndodhin, pse një gjykatë speciale është e ka klime në përshtashme nga lartë, me ndodhë. Se nga poshtë nuk e ka, për këtë arsye ka ardhë edhe Trëndafilova në Kosovë. Pytja është, a lidhët kjo me lojnë e pushtetit që e kemi lartë? Unë menoj që po. Tash nëse i lezojnë për shambull disa shenja, po që për shambull nëse e sheh kënde ka kurtin si ministra ose në kabinet vetin, nëse ti nuk e sheh asë përse ofërmi dikën që ka qenë ose nga e kaluara u që kësë, ose që bartë një farë narrative, rrasqlirimi të u që kësë, kur të na e shumë të ke folit për u që kënë vetëm të kvarezat, vetëm kër është të ke marja e ljavdeve, po jo edhe promovimi vlerave caj, tash, tjetra, kënde ka ministrët punëve tjashtme, ministra punëve tjashtme, aje me ndonë ashtu si që me ndonë, kur te ka ministre në qeverinë e ti, ajo ka deklaru... Ajo ka deklaru... Nuk veprojnë në këtë mënyrë. Ska lidhje. Kur nuk në mënyrë direkte, asniherë nuk është lidhja në mënyrë direkte. Edhe urdhëri policisë ma herët. Nuk është që pushteti urdhëran nga ljarë që ta arrestojnë aktivistët poshtë. Mirë poshtë, ajo klinë që policin e cytë me vepru ndaj teje, ndaj një teme tjetër jo. Pra, në Kosovë, që shë tha dha Ida ma herët, prej mas lufte, as njerës ka qenë maj persekutu me UÇK-ja, se sa në qëtë kohë. Pytja është pse? Kjo vjen, kjo një diskutim maj mas, se sa një gjykatë speciale. Pse qëta gjykata speciale? Pse pekat mundën qëta gjykata speciale? Nga kush po mundësohet? Nga kush po mundësohet? Nga momenti kër është votuar Zhenjusha Rusta? Pse s'po e shbën? Qëta ka ndryshu nga momenti kër të ndryshu? Pse nuk është bën kër kishtë e përpjeket e tjera? Pse nuk është bën kër kishtë e përpjeket e tjera? Sepse nëse ka qenë një forcë me pozicion strikt, rigoroz, kundër gjykatës speciale, ka qenë lëvizja vetëvendosje, e cila tash nuk është më.
Pa, nuk është kjo simptomatike që ta shekim për shtetë një parti që ka hek dorë prej asaj? Jo, jo, ka faj, ka përgjëtësi, përgjëtësi, rjedhim e shtfaj, përgjëtësi, jo pëse janë këto zhvillime. Vetëvendosja është në pushtet. Narrativa e saj dominante nuk është ma që u që këja ka qiru Kosovën. Specialia, nëse ashe, ja, nuk është punë e fajt, më falë, apo në intervjurin. Po, specialia nuk duket se mund të zhbëhet. Nuk është punë e fajt. Sepse përpjeket dështuan një kohë për këtë. Ka mujtë më zhbëk, ka mujtë, pulleti politik zhbën që shka. Asë lufta u që kësë ka qene mundët. Zoti Musa mund të nëndikmoj, por a e në të vajtë të janë këshili Evropës a shtaj që vendosë për këtë. Po, a i da më në të tragu që asë lufta u që kësë ka qene mundët, pa vullnet politik. Në Jugoslavisë, Krajinës, nuk e ka votu këshili Evropës. Nëse ka mundësive shkurt, në Jugoslavisë, Krajinës, Kosovës, dhe për që ata s'ka mujt me shbërë, kjo është bërë vetë, kjo mandat nuk ka. Realiteti është kë. Mes krerëve të Kosovës... Dhe fajtori janë, si që ata që e kanë miratu gjykatën speciale deputetët janë fajtor, fajtor janë edhe këta që nuk e shbërë. Jo, nuk isha thirë të kjo pjesë a fajtë, se unë e jam e bindur që edhe ata deputetë që kanë votuar gjykatën speciale, po flasë, për deputetet e partive që daljen nga kraj luftës, unë e di që kam votu nën presion. Dhe unë jam shumë e bindur që këtë e kam bët gjithmonë duke i pas parasysh shëndrimit e liderve të sërët nuk i kanë friksu kësaj gjykate dhe natyrisht unë besoj edhe përshirë në proces që asë një ushtar i UQK-s nuk është duke ik nga kjo gjykate. Ne nuk e dim dhe në fund se kënë do të amarin, po jam shumë e bindur që asë një nuk do të ik. Pse? Ata njerës kanë qenë të gatshëm dalin para plumbave edhe sakrifikojnë edhe jetën e tyre për lirin e këti vendit dhe nuk friksojnë nga gjykata speciale sa dhe që është e pa drejt sa dhe që është poshtruse përse cilin pjesëtar të UQK-s që sot shkon se nuk përshkojnë atje për korupcion sepse e shoktu një tendencë të na që kriot një farë mjegule e ujku do mjegull ku flitet për korupcionin individet saktum që kanë qenë të veshur me pushtet dhe që janë krejtësish një pjesë e periud tjetër për që në flasim dhe qeverisje brenda, dhe për shka shkojnë ata në hagë. Ata nuk janë në hagë për korupcion. Ata janë ekskluzivisht për qështin e luftës për pjesën e luftës. Si mund të bëhet që njerës të mos shkojnë atje, ata që janë atje të këthejnë, duke stupu këtë proces, kur gjërat tashme kanë marë udhë dhe në aspektin juridikë, formal, e që është tjera? Nuk ka lidhe. Unë mendoj që gjykata speciale është themeluar me votë në kuvendin e Kosovës. Dhe për deri sa në atë ko, vetë krerët e institucioneve kanë qenë edhe subjekti kësaj gjykate, në basë edhe mund të jetë ushtruar një presion. Pra ndaj po them, ne jemi Republikë Parlamentare, dhe unë ftoj edhe kryetarë në kuvendit, i cilin nuk do tjetë në asë një moment, sepse s'ka qenë pjesëtari UQK-s, dhe nuk do tjetë në asë një moment subjekti gjykatës speciale, ndërkohë që gjatë tërë angazhimit të ti... Gjatë tërë angazhimit të ti politik, ka pas që ndrim të qartë kundër kësaj gjykate. Dhe unë eftoj kryetarë në kuvendit, së bashku me partit politike brenda kuvendit, që të mirë me këtë qështje me urgjensë. Sepse tanë nuk do tjetë akuza ndaj kuvendit, se kreu i kuvendit është subjekti i kësaj gjykate. Po jemi në një fazë ku me 15 shtatorë, pritët që zyrtarisht njës gjykimi për Zotin Mustafa, i njohur si Cali. Tash, kur jemi në këtë situatë, kur po thuët që mund të ketë arestimet e tjera, e zhvillimet të nxashve, si mund të ndodhë prapaktimi? Shumë e thjeshtë është... Nëse ndodhë ma tona po pëse jo? Êshtë shumë e thjeshtë mund... Ndërhyrje mund të bëhet nga una e kryetarës gjykatës, sepse edhe për një qëndrim deputeti, aje do t'i thëtë që pa e pengën gjykatën drejtin. A, faktikisht deputeti e kam i ratu, deputetet. Vesë pa, kësaj përket rasteve që kam fillu, është procedura në Kosovë shumë e njohën. Nëse ndodhë që Kuvendi Kosovës me shfuqizu ligjin me cilin e ka themelu gjykatën speciale, asë të shpejtuat në opinion, atëherë në Republikën e Kosovës, pas themelimit të gjykatës speciale, është themelu departamenti special i gjykatës dhe departamenti special i prokurisë speciale që është, që vepron në kodër sistemit të regullë të sistemit të drejtësisë në Kosovë, dhe lëndë barë të njësoj si që janë barë nga unë miku në Euleks dhe nga Euleksi në gjykatat vendore. Është shumë e thjeshtë dhe ato akuta që janë ngritë nuk do të që do të zhbërën, mirë po do të gjykohen nga gjykatat e Kosovës dhe do të përfasohen nga prokurorë të e Kosovës. E si bëhet me mandatin, kush vendosë për mandatin e saj, në bazë të atyre të kërkimeve që i përmendëm? Për mandatin e gjykatës speciale vendosë në njërë ekskluzive kuvendi e Republikës e Kosovës, aj që e ka themelu. Saj përket
paraqitjes që pa sot kryetaria e dhomave të specializuara që tha ne dhëm përgjithësi vetëm bashkimit evropian, ajo me të vërtetë ke gabim dhe po ju them sinqerisht se tash është shumë thjesht dhe shumë lehtë me hi dhe me hulumtu dhe me po si funksionojnë gjykatat e Evropës, nuk ka vend në Evropë që ne kryetar i gjykatës, një shteti, del në opinion, diskuton me gazetar dhe me shoqëri civile se si të mbrohen dëshmitarët. Kjo është pa asnjë dyshim shkelje parimit themelor të shtetit juridik, sigurimi gjykimit të drejtë. Kryetaria e gjykatës nuk ka të drejtë të siguroj gjyqtarët, siguroj dëshmitarët dhe prova, sepse në procedurë dëshmitari është provë. Një detaj shumë interesant që mbra tash në sydresa flisnim për atë se për çfarë ka ardhur, thotë ka ardhur dhe ka marrë një diskutim ndërgjegjësimi. E çfarë i duhet ndërgjegjësimi? Cili element, cili ligj i Evropës e parashë? Propagandë, po këtë do duhet ta diskutoj, është përkthimi që e kanë bërë vetë nga logjikës, po jo drejtësisë. Dhe pastaj më na denu gabimisht apo me inote dhe në mend të kupt. Sikur gjykata speciale që është politike dhe kjo s'ka qysh mas me kom politike. Edhe Trëndafilova, kështu që këtu nuk ka asgjë për me u befasu, unë jam e gëzuar që ajo pe vrenë që duhet me bo propagandë për shkak që s'ka pajtushmëri, kjo është shpresdhonse. Po, sa i përket çështjes së zhbërjes së gjykatës, nëse hijim juridikisht, teknikisht, me procedura, kur gjë kur zbohet. Adem po, ne jam e menimit që duhet politikisht me diskutu gjanat, edhe kur është vullneti politik, ndryshon edhe kushtetuta në fund. Kështë që, po du me thonë, hajde t'ja nisëm prej që sa, e kini gjykat politike, e diskutimin kënejmë ne po e bëjmë teknik, jo, gjykat është politike dhe ta bëjmë diskutimin politik, sepse kjo është vendosje në opinionin publik, e diskutimit veç teknik është masanej arritje suksesit të Trëndajt Filovës, se ka ardhë. Ne në Kosovë e quajmë politike, partneret e Kosovës, partneret ndërkombëtar, nuk e quajmë kështu. Është vetë mja mënyrë, edhe atje ku funksionon, nuk e quajmë kështu. Ja, sështë që është pikë vështrimi, është e vërtet objektive kjo. Sështë pikë vështrimi. Kove të funit kanë heshtë partneret. Saj përket që është partnerve dhe që është jive të rëndëve të bëjtë. Se përshojnë edhe vetë që i ka kalu mandati. Hugo Grocë është juristi më i mirë i drejtës ndërkombëtare, më tepër se dy shekuj që mësohet në gjithë Evropën dhe teoritë e tij zbatohen në gjykata ndërkombëtare. Çdo gjykatë ndërkombëtare është politike dhe mbaret nga vendimet politike. E tillë është edhe gjykata speciale e Kosovës. Për shkak se ngërthen ligjet vendore. Jo, kjo nuk është gjykatë ndërkombëtare. Kjo është gjykatë e Kosovës. Është problem. Shikoni. Quhet gjykatë vendore. Është pak. Janë vendet specializuara të Kosovës. Ndërkohë që Trëndafilova kur raporton? Mbe, apo jo? Dhe si mund të tjetë gjykatë e një vendi cila raporton në institucionin e... Ata e sponsorizus. Kjo është gjykatë ndërkombëtare. Ku keni po jo gjykatë vendore me ta financu dikush tjetër? Po, edhe me raportu dikun tjetër. Edhe me raportu dikun tjetër. Të financirë. Kjo është gjykatë ndërkombëtare dhe pa dëshim që mvarët nga vendimet politike. Për këtë arsye, përveç ligjit dhomave të specializuara, janë edhe disa marveshje dhe disa letra të ish presidentës dërguar institucioneve evropiane, të cilat vlejnë si lloj marrëveshjeve në mes të institucioneve të Kosovës dhe bashkimit evropian. Mirë po, pamarsisht, se kuj na i raporton, kryetarja e gjykatës ka bërë gabim që ka ardhë me... Së është para herë, është hera e tretë? Është hera e tretë, por kësaj radhe gabimi dhe shkelja ligjore janë shumë atë më dhe në secilin shtet bashkimit evropian kjo kish më shkarku nëse kish më ndodhë në Berlin, Paris ose në Londër del një kryetar gjykate para gazetarve dhe para shësis civile dhe të të se e marrë më imbroj dëshmitarë. A kemi nevojë, sepse këtu duhet desha dalë? Ose fushat bërësu, ose si që ka thonë. Ndërgjësimi, komunikim ndërgjësimi dhe përjashtoj këtë edhe atë pjesën tjetër që do tjetë nesër në Mitrovicë, në pjesën veriurët Mitrovicës, kure kam pyetur se pse dhe të shkaj atje, ka thënë, po e parafrazoj, sepse ka edhe njerëz atje që duan të më dëgjojnë se çfarë kam për të thënë, në pamundësi që ata të vinë këto. Po edhe thotë që s'jam politikanë. Ti shkon politikanë. Ushtore thash, ushtore. Po, prandaj unë nuk do të futem në pjesën e diskutimit juridik sepse domethënë nuk jam me background juriste, ne mund të flasim vetëm për këtë nivelin politik. Po. Unë e thash që në bëjmë se këtë Mitrovica absolutisht është politike. Gjithçka është politike, sepse deklarata si sa janë shumë kontradiktore me akt akuzën. Për shambull ajo i referohet si konflikt, e thash edhe maherët.
Ndërkohë që ne e njohim luftën e ushtrisë lindore të Kosovës. Akt akuzat janë për krime. Akt akuzat janë për krime. Ajo thot pastaj përgjegjësitë janë individuale. Ndërkohë që akt akuza është ndërmjet kriminale, organizatë përbashkët kriminale. Do të thonë, është shumë kontradiktore çka i thot opinionit dhe se si e qëndron e vërteta. Po ashtu kjo gjykatë, do të thonë, ushtron një drejtësi selektive, sepse në këtë rast janë vetëm pala shqiptare, është një etnike. Dhe në momentin që një gjykat dhe drejtësia që prodhon ajo është selektive, ajo është automatikisht pa drejtësi. Nuk mund të vendosë kur fa drejtësie. Nëse është selektive, ndaj një etnie, automatikisht po prodhon pa drejtësi. Sepse në luftë e dashuri në vejitën dy palë. Edhe këtë rast kush është pala tjetër. Dhe më thonë, mendoj që është shumë problematike, edhe shumë problematike është edhe vizita asaj tash në pjesën veriore. Dhe më thonë, në dy pjesë ndarat të ndryshme, ku më flet etnive të ndryshme. Dhe mbi të gjitha, është shumë e rëndësishme kjo që një kryetar i gjykatës, që është gjëja më e thjeshtë, del edhe bën pushat vetëdijësuese. Çështje që nuk guxon ta bëjë as prokurori, i cili mirë tek sugjerisht me çështën e akt akuzave, me viktimat të tjera, domethënë ndjehen të gjitha dëshmive relevante për rastin. E jo më një gjykatëse e cila kryetari gjykatës e cila do duhet të ishte neutrale në këtë rast në raport me gjitha kjo fushat ndërgjegjësimi, po them kushtimisht vije mbase për shkak të reagimeve që janë këtu, mbase mendojnë që ne nuk e kemi, po them prap kushtimisht kuptuar drejt këtë çfarë po ndodh në hall. Shiqo, un pres problemi që na kena kuptu drejt, që këto problemi kryesor. Po e di ti po për hir diskutimet, problemi është që na kena kuptu drejt, çao gjykata. Ai ideja tash qysh pak me mbështjellë me kamuflue. A jo. Jo, bile pushteti qeveria aktuale dhe pushteti aktual e ka shumë të qartë, sepse është i njëjti diskurs që po ashtu si joni në raport me gjykatën speciale të cilën e ka promovuar ndër vite. Dhe tani në momentin kur ka pushtet dhe janë krerët e institucioneve, ata të cilët nuk janë të shantazhuar saj për këtë gjykatë speciale, sepse nuk janë subjekt gjykimit. Pra ju po thoni që atëherë kur u votua për shkak se ishin të shantazhuar disa? Ashtu është referuar lëvizja vetëvendosje për shkak të presionit, sepse krerët e institucione ishin edhe emra të cilët i kanë qenë të përfshirë në raportin e Dick Martit, i cili është edhe bazamenti i kësaj i themelimit të gjykatës speciale. Dhe kjo është përdorur gjithmonë si argument nga kryeministri aktual dhe nga gjithnjë të tjerë të cilët e kemi kuptuar si një lloj presioni që po ushtrohet mbi krerët e institucionit për shkak se ishin edhe pjesë e raportit, domethënë me emra të përveçëm. Dhe tani në këtë moment, kundërshtuesit më të mëdhenj të kësaj gjykate aktualisht ndodhen në pushtet. Dhe ata nuk janë të shantazhuar sa i përket kësaj pjese. Dhe unë mendoj që ata tash i kanë duart e lira të veprojnë në përputhje me qëndrimet e tyre përgjatitje në raport me këtë gjykatë speciale. Kaq. Mirë, tash unë po parashtroj pyetjen në formë tjetër. Vetëm edhe diçka. Duhet me po këtë që po e thot Aida, se është të rëndësishme, që vetëvendosja tash nuk është në presion, si që pas kanë qenë parti tjera. Njëtën kohë, duhet me bo kritik partive tjera që e kanë votu gjykatën, pavarësisht presionit, unë menoj që duhet me bo një kritik, për shkak se e kam qartë këtë shpjegimin që kanë qenë të gatshëm me që jenë të pafajshëm të përgjigjen para gjykatës, mirë po kjo e u ko një proces i cili nga kalaku neve si shoqni, këtë kurizin tonë, moralin shoqnor e kalaku, kolektiv, e kalaku, nga kalon shaj, kjo nuk është e drejtë, të më të ponë. Që këtë farë procesit dekolonizimi që e ka njësu që këja, me qëto me gjykata, me qëto mbi vendosje, masanej me votimin e pranimin që e kanë bo partit politike, kalon shaj, se s'kalon mu drejtu si kolektiv, si shoqni, të ka do që gjithë dush me e meritu halo e ma shumë lirin. Kështu që këto parti që kanë qenë pushtet, jënë për me u kritiku, njëtën njërë qysh e tha i da që partia tash që sa vite ka qenë kundër gjykatës edhe sështë e shantazhume si që kanë qenë këto është ma e lirë, e për sëri nuk bën asgjë për ta shbërë, po në ndërko që brenda radheve të veta ka njerës që qojnë dosjen gjykatë speciale, atër kjo është shenje qartë, që farë pushteti kemi lartë. Kush të rëgën dosin e gjykatës speciale? Donika Gërvala, ministra punëve të jashtme, ka deklaru, ka intervista publikisht, që kishme kontribu në gjykatën speciale. Po, por atër ka qenë një Donika Gërvala pa përgjësi. Pavarësi, jo, ajo i takon asaj rrime politike. Ajo i takon asaj rrime. Që i kemi dy bota kundërthonëse në qëtë moment. Kemi këta që kanë luftu, në që ka, dhe që e mbrojnë idejnë e shlirimit
për mes UQK-s, edhe këtë narrativën tjetër që nuk është bazament i shtetit, unë të paktën nuk e shoh si të tillë. UQK-ja ka dalë me qenë edhe suksesshme, edhe përkundër rrethanave të kohës, në ndërkohë që LDK-ja në atë kohë nuk ka qenë në nivelin e detyrës, siç unë e shoh, sipas bindjeve të mia. Tash, sot në pushtet e ki këtë dytën. A është a bën mi ngrit do pyetje para se mu mënu vish mi ja përgjigje sanë. Hajde vish ngrisëm do pyetje, pse do një ka kërvalla në qeveri, pse në qeverin e Kurtit, pse Kurti s'pe shbën gjykatën, i ki një varkë pyetje që masa ne s'ki nevoj as për përgjigje, se pyetjet janë vetë përgjigje. Janë çështje që duhet të trajtohen. Zoti Klinaku, dua të kthem te ajo përpjekja për zhbërjen e gjykatës speciale. Ju keni qenë shumë i zëshëm, por para se të flasim për këtë fushatën e ndërgjegjësimit, mbasi po them kushtimisht, kanë ardhur dhe juve si OVL t'ju ndërgjegjësojnë për shkak të asaj çfarë keni bërë me dosjet? Jo, unë më ndërgum bërë, se më ndërgjegjësu asnjëherë. Për këtë gjykatë. Se dinë as çfarë gjykatë është. Dhe sa i përket asaj zhbërjes që ne kemi tentuar që ta bëjmë, fajtori është edhe përveç të tjerëve është edhe qeveria apo pushteti aktual, sepse ne kemi tentuar atëherë që ta ndryshojmë ligjin e thashë që nuk është miratu kjo dhe ne qëndrojmë pra pasoj që përsi e themi që nuk mund të jetë gjykatë e drejtë dhe nuk mund pajtohemi me një gjykatë e cila i gjykon vetëm shqiptarët. Se po të ishte dhe do të zhbëj kjo gjykot, do të largohi nga hoga atje, vetëm në qofë se deputet e kuvend të Kosovës, vetëm një fjali mjafton apo një fjallë të shenojnë ligjin për dhumat e specializuara, vetëm të shenojnë që gjykojnë edhe Serbët, a e zhbëhet vetë, sepse së janë nga që masë një shtetë i Evropës, a Serbia që të kryet kje qështje, që të vazhdoj të utje. U mendoj që qështja luftës e UQK-s nuk mund të reduktohet vetëm në qështje të drejtësisë, se po të fillojmë nga kykën vështrim. Nga hykën të vështrim, atëherë do të kishim shumë problematike që shtetet kenë edhe ushtri, sepse vetë lufta si e tillë do quhej ndërmarje legale e vrasjeve. Nëse fillojmë me terminologjinë juridike dhe të drejtat e njerëzit, edhe vrasja ushtarit përbën shkeli të drejtave, apo jo? Por mendoj që lufta në vetvete është kulmi i polarizimit politik. Është shumë politike. Dhe më thonë është vazhdimi politikës me mjetet tjera. Dhe këtu vjen në shpije UQK-ja. Pra është kulmi i polarizimit në... Pas drejtori politike të luftës shumë. Natyrisht. Dhe mendoj që pjesa tjetër, tash ndoshta pritjet, se one kam shumë problem narracionit që tash bëhet për luftën e UQK-s, dhe varësisht se kush është në pushtet ndryshon, krijon një farë konfuzioni të gjenerata të reja që tash më fillojnë të amsojnë luftën e UQK-s prej librave të historisë. Dhe ne nuk mund të kemi pritjet që një ushtri vullnetarësh, të cilve shtabi përgjithshëm i ka bë thirrje çdo qytetari 18 deri në moshën 55 vjeçare të mobilizohet. Të kemi pritjet e një lufte të përsosur sikur të jenë ata marinës amerikan, ëh? Ja njerëz të rëndom. Si unë që kur marrët nuk kam pas pushë në dorë dhe për herë të parë kam marrë në UQK. Njerëz me vullnet dashni për atë. Njerëz që kanë pas vullnet të luftojnë për lirinë e vendit vet. Natyrisht që ka gabime, po përgjegjësia e Serbisë në këtë rast, e cila në kohën kur ka ndodhur lufta, ka qenë përgjegjëse sepse de jure ne kemi qenë qytetarë të tyre, apo jo? Dhe krime që ka kry, ndaj qytetarëve të vetë, mendoj që kjo do duhet ishte subjekti edhe për Këshillin e Evropës e përgjegjës të tjerët, po. Sepse janë një numër i madh i krimeve të ende kur të pandryshuara. Do të thonë, unë bëj diçka me vdekjen e Miloševićit dhe pushoj. Dhe pastaj u kthyen kahna, e vazhdojnë persekutimin pafundësisht. E ndërkohë sa te ki fuqishin në krye të shtetit të Serbisë, i cili ka qenë zëdhënës në atë kohë. Madje ne i dim deklarata skandaloze çka fletaj për luftën në Bosnë. Sonja Dërguti, me që edhe jeni marrë me politikë, keni qenë deputete, e thashë edhe ushtare UQK-s. Po më kujtohet fare mirë përpjekja dhe diskursi dhe reagimet ku ndodhen për parën herë në përpjekje për ta zhbërë gjykatën speciale ose për ta ndryshuar ligjin. Ala aty në tradicionashtje dhe bashkurat Amerikës në thanë që kjo përpjekje është thisht pas shpine. Tash, në bas të asaj logike, kem parë dhe reagimet e sekretarit Amerikan të shtetit, edhe të tjerve dhe të tjerve. A duke të pa mundun në një përpjekje të radhës, ndodhë kjo marë parasysh atë qëfar ka ndodhë edhe në të kaluar? Në fakt po, se unë kam qenë në atë kohë dhe pjesë e kuvendit Kosovës, dhe unë mendoj që ka qenë me gjithë tash
këtë vullnetin që do duhet të zhbëhen në atë kohë, unë mendoj që pas deklaratës publike të Delavi, së ambasadorit amerikan, i cili tha që kjo iniciativë është tik pas shpine për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mendoj që kishme qenë shumë problematike, edhe për opinionin të nasë, përse do të krijohet një farë konfuzioni dhe se kjo ishte themeluar në një partneritet me bashkëpunim bashkë me Amerikën. Dhe o mendoj që tashmë do duhet të bëjë ndryshe. Prandaj thash, që tashmë krerët e institucioneve nuk janë subjekti i akt akuzës. Dhe tashmë janë në një moment tjetër. Nëse e komë që ishe... Ata kanë orë në pushtet me 50%, dhe më tonë, përkrahje, pikrisht për diskursin politik që kanë pasë ndërvite. Dhe kjo është e preqme, që do duhet të ndërmire një veprimin tim. Por unë po thëmë, reagimet e pritshme është që tjenë qëfar ishë në datë në rastën një përpjekit e radhës? Nuk e besoj që do duhet të ishte një ta. Qëfar do duhet, qëfar do tjenë, një dalim shumë i madhë, po. Dhe që në përpjekit që po provojnë? Ne si organizatë e veteranëve të luftës, ju e dini që vazhdimisht, kur e kemi kundështuar gjykatën, kemi thonë që po bëhet vetëm për uqikën. Dhe tash po ta paraqes një kundërpytis ato që e thatë ju. Pse të reagojnë ambasadarët e shteteve, ose i SBA-s ose dhe shteteve tjera, në qoftë se kuvendi i Kosovës, haqë përderisa në opinionin publik, me të thonë drejten më shumë janë ata që e thonë që s'ka mandat, se sa ata që e thonë që ka, haqë e përëzom dhe të mlidhet kuvendi i Kosovës, dhe t'ja vazhdoj mandatin dhe ta bëj edhe për Serbët, që të gjykojnë edhe Serbët. Ti shohim apo reagojnë? Jo, ti shohim apo reagojnë ambasadorët. Unë kam bindjen që do të reagojnë ambasadorët. Edhe në qëse bëhet ashtu. Sepse qëllimi nuk është mënyra e reagimit për përplotësim, ndryshim dhe për zhbërje. Dhe ta ndryshojnë ligjin dhe në ligj të shënohet që gjykohen edhe krimet e masakrat që kanë shkaktuar serbët në Kosovë dhe t'ia zgjasin mandatin edhe 10 vjet. Dhe nuk do të ketë kundërshtim nga organizata e veteranëve të luftës sepse ne vazhdimisht kemi kërkuar gjykot që do t'i gjykoj të gjitha krimet në Kosovë. Dhe të mos i pengojnë këse ka plët raste, se në drejtësisë ndërkëmtare, ne atëherë kemi kërku gjykot vendore për shkak se nuk i kemi besu drejtësisë ndërkëmtare, dhe shoku tonë që janë në burg, Nasimi edhe Hysniu, kryetari veteran Hysni Gucate dhe Nasim Haradinaj, janë pikrisht për skandalet e tyre në burg. Dhe ne atëherë kure kemi këndështu, kemi kërku gjykot vendore dhe kemi kërku që të gjykojnë të gjitha krimet. Dhe në qëfë se gjykojnë gjitha krimet e luftës, edhe fatonin leta qesin para bankës të akuzës dhe në qëfë se pas në banën ndo një krim, lirisht dhe të gjykojnë, qëfë se e di që gjykojnë krimet dhe masakrat e Serbis, pështu se që i ka banë Kosovë, se këtu janë vëra dhe fëmija, janë vëra dhe gratë, 7 zona me... e janë vëra pleqë, e plaka, se nuk ka pas të bëjë lufta ju në vetëm e luftën e pushtusit kundër UÇK-s, për këtu kanë bëjë krime dhe masakra anë e këndë Kosovës. Si ishtë ligjvënëse? Dhe askush smeret me këtu. Si ishtë ligjvënëse, ka qenë pjesë kur ka ndodhë këj zhvillim, procedura për një plëcim ndryshim ligjit, të kësaj natyre, me gjithë të debate, me gjithë të reagime, mund të bëhet? Po, më beshë që mund të bëhet, sepse tash më kemi, e thash dhe majerët, vetëvendosje në pushtet, e cila ka pasë qëndrim të qartë në raport me gjykatën speciale, dhe po ashtu në opozitë kemi dy nga partitë që vinë nga kraj luftës që besoj që në çfarëdo rasti, një iniciativë e tij do të përkrojë. Dhe madje do të arrijnë numrat edhe për ndryshime kushtetuese, sepse janë, do të ishin më shumë se 2/3. Prandaj po them që unë besoj që tani ka vullnet, dhe krerët e institucione nuk janë subjekti shantazhit apo presionit të çfarëdo forme nga gjykata speciale. Vetëm se ai dhe kanë problemin të shumica e dyfisht, se serbët kur dojnë me bodhë për krime serbe nuk... Po se paku do të mund të intervenojnë të ligjë. Por aty do duhet të ndërhyjnë të bashkësia ndërkombëtare në qoftë se dënë me të vërtet me posë drejtësi. Prandaj po them duket vështirë e mundshme për të mos thënë e pamundshme. Unë besoj ashtu si tha Aida që nuk është e pamundshme me ndryshues, edhe sa i përket komplet gjykatës speciale, mirë, po shumë e lehtë. Në fakt, një kërcim ndryshimi ligjin do me shumë instet apo të kvalifikuar? Jo, me shumë instet e shkola për në kushtetun. Shumë e lehtë është ndryshimi i ligjit, ndryshimi i ligjit. Të ndryshimi i ligjit i bje vetëm një gjithë fjalie do të mendru. Të gjykohen të gjitha krimet e kryen nga gjitha partë në Kosovë, në luftër e Kosovës, që i bjen gjitha partë, edhe shqiptarët, edhe sërtët, komunitetet tjera, mirë po dhe shtetasit
Serbisë, në atë kohë të RSFJ, të Republikës Federative Jugoslave. Jo, më rashtu si ceket për u që kërë në ceket edhe për ushtrinë Jugoslave. Pa, për të mos përmenden e të një hisë, për gjitha krimet e kryra në Kosovë gjatë kësa të gjitha krimet e kryra në teritorin e Kosovës nga të gjitha paldët, nga gjitha paldët, që përshin, të gjitha formacionet, polici dhe ushtri. Edhe paramilitarët? Paramilitarët kanë qenë në kuadër strukturave komandosë të ushtrisë dhe policisë dhe këta me qëllim me ik kriminalizimit të ushtrisë dhe policisë i kanë qujtë paramilitarë, sepse ato kanë qenë të komanduara nga policia dhe ushtria Jugoslavisë. Dhe kjo mund bëhet shumë letë, vetëm me ndryshimin e disa dispozitave ligjore, madje mund bëhet vetëm me ndryshimin e një dispozite ligjore. Për të iksoj, do duhet bëj edhe një ndryshim plotësisht, që është shumë i rëndësishëm ende në këto momente, sepse është poshtrim shumë i madh i shtetit të Kosovës. Për mendimin tim. Cili është ai? Që Kosova do të mund të garantonte mbrojtjen e lirisë të krerëve që aktualisht janë në Hagë. Pse po e them këtë? E kemi një ish president i cili në kohën kur është pallë shteti i pavarur i Kosovës ka qenë kryeministër. Kemi dy kryetar kuvendi, dhe më thonë, Jakub Krasniqi një cili pashtu ka qenë në moment, ka qenë kryetar kuvendi, në momentin e shpallis e pavarësisë së Kosovës, kemi edhe një shef të grupit parlamentar, pra në krejtë këtë grup, faktikisht, nuk është që veç po kriminalizohet lufta, po kriminalizohet, dhe shpallis e shtetit të cilën këta e përfasojnë. Dhe o mendoj që kjoj poshtrim nuk do duhet lejoj, madje do duhet të kushzoj, se nuk shkojmë të ulemi një tavolin me Vučićin, se paku pa qenë këta në mbrojtën e liri. Sepse do duhet... Sa për koincidencë, sot ka pasur takim të nivellit teknik në Bruxelles? O, nuk është teknik, sepse, a di shka të më thonë... Formalisht, kështu e shuajnë? Po, jo, ma nuk janë kur teknike. Asë që shteja tabelak nuk ka qenë teknike, se dhe në atë kohë, vetë vendosja shumë qartë, ka kritiku rrëdhë, se që së marveshin në Bruxelles, janë quajtur teknike, për shambull që shteja tabelave, të automjeteve, po cili ka qenë problemi, a i shunë RKS, apo i shunë KS? Pra, ka qenë qështja shtesis, ka qenë problemi politik, të qështja diploma, po ashtu ka qenë problemi politik, se qëfar vule ka dhe a shkruhet Republika e Kosovës. Pra, gjithmonë këto që quen teknike janë politike, e ashtë më tepër që sot për shambull në Bruxelles shkon dikush që nuk përfason kur gjo, asë prej luftës, asë prej shpallis, shkon besnik vistimi, i qenë dhe kaluarën e ti, ka qenë edhe kë, nuk përfason kur gjo për me shku asë në nivel teknik. Shtu zëvëns kryeministri Republikës, i mandatum për që është i dialogu? Po, me jo rastësisht, zëvëns kryeministri që ka qenë edhe kë. Po, o me ndoj që do tjetë vetë kryeministri, sepse aji ka ndërtu krejt diskursin politik. Po, jena të folj për narrativ tjetër për shtetin, bisedime teknike nuk kanë në aspektin kur bëhet fjalë me bisedime teknike. Ato marrëshje teknike mundën me qenë të hartuese të marrëshjeve. Që bëjnë apo bëjnë marrëshje politike apo takohet zëvendës kryeministri me një mirë, mirë, kthehem tek tema sepse zonja Durguti e rikthej edhe një herë diskutim çështjen e garancisë së shteteve që mund të ofrojnë për mbrojtjen e lirisë të krerëve të UÇK-s. Trandafilova, kryetaria e gjykatës speciale, tha sot që palet e treta, në këtë rast të shtetet e treta, duhet të kuptojnë qartë se qëfar dhe si mund të ndodhë kjo. E tham një gjyqtari cili kishte lënë si të hapër mundësin që një vend i tret të afroj garanci për lirimin e tyre me kush nuk është më pjesë e apelit, dhe nuk di nëse proceduralisht mund ndodhë, zoti Klinaku, kemi të gjithuar për në shpesh. Avokati mund të ndihmoj ma shumë, po une e kumë po, dhe në ligjën e dhomave të specializuar, shteti i tret është vetëm qoftë se akuzuar e kërkan. Dërsa mbrojtja në liri parashijet që të bëhet në Kosovë dhe atë në shtëpinë e tyre. Po pra, po pra. Ligjin për dhomat e specializuar. Êshtë tjetër qështje këti që këta punojnë me inate dhe imbojnë një vit njerëzit në burgje dhe nuk ilëshojnë asë të mbrojnë në liri. Sepse qëllimi tyre kryesor është që ata të mbahen atje dhe akuzat apo kritikat kryesore të tyre nëse gjoja po i penga i kanë dëshmitarët e dëshmitarët nuk i pengën. Asë kush, asë në qofë se është mbrojtje në liri, nuk ka pëse t'i pengaj, sepse po deshi dikush t'i pengaj dëshmitarët, naturisht që s'ka pos nevojt mbrojnë ata në liri fore, ka pos kush t'i pengaj... Disa herë sot Trandafilova, mbrojtja dëshmitarëve është qelësi për të jetur sukseshëm për... Mbrojtja dëshmitarëve, shumë prej dëshmitarëve që ne e di në ata janë jashtë. Mbrojtja dëshmitarve nuk mbrojt duke ju plos aty në ju, duke ju dollë skandole dokumentacionet emrat prej kompjuterave të tyre. Ata u dhe është me i ru
ato letra për me imbroj dëshmitarit edhe për këtë arsye kanë qenë gjykatë atje. Ka thonë sot kryetari edhe më froza politike kjo ka folsa. Seriozisht është skandaloze. Mbrojtja e dëshmitarëve. Dëshmitarët nuk mbrohen me konferenca për shtëp. Çështjen e mbrojtjes së dëshmitarëve duhet me marr Ministria e Punëve të Brendshme dhe policia. Dhe në këtë aspekt shtetas të Kosovës që gjykohen dhomat e specializume të gjykatës së Kosovës që vepran Hag duhet vlerohen ose të mbrohen me masa tjera për sigurimin e panderit në procedurë mbrana territorit të Kosovës. Avokata dhe diçka nëse ka mundësi plëcim, vetëm një plëcim. Roli i saj që foli sot. Për mendimin tim unë mendoj që do duhet të ishte i ministrit të drejtësisë. Është i ministrit të drejtësisë që ti drejtohet shembull organeve që duhet të zakonisht ka fund është kundërshtim edhe me kushtetutën e Kosovës, është kundërshtim edhe me kodin e procedurës penale. Nuk mundet kryetarja e gjykatës me ndërhyjm proces. Kjo ka ndërhyjm procese gjyqësore. Kjo ka fol se si duhet më liru në i akuzum që është në paraburgim që e gjykon një tjetër gjyqtar. Nuk ndodhë kjo në sistem e drejtësisë ku vepron shteti juridik. Nuk u dosh me gjykata speciale u themelu për me konë një gjykat me drejtë dhe me mirë se të Kosovës. E jo një gjykat që vepron kundërshtim plot me tëna parimet e sistemi drejtësisë. Me qëfar drejtë aja referon një qashtje që të gjyku një gjyqtar tjetër edhe thotë që shtetet e treta duhet me ditë çfarë kriterësh duhet me plotësu. Aja po kallëzon që as vetë ligjin e dhomës socializuar s'pe një. Nëse shtetasi i Kosovës lirohet për më mbrojt nga liria, ose me dorëzani, ose në arrest shtëpiak, arrest shtëpiak e kohanin, duhet shpit vetë. Qeveria e Kosovës, shteti i Kosovës, duhet me dhonë garancione që na kemi polici efikase, kemi mundësi që qatë shtetas me andalu, me kontaktu me pol dëmtume, se parashit një prej kushteve është... Këto kushte dijen... Po dijen, po bëhesh shteti i Kosovës... Pak më speciale se sa këto të zakonshme... Nuk ka kur që speciale, ligje është njëjt edhe institucionet jenë të njëjta. Shteti i Kosovës do të me donë garancione, që na kemi mundësi me mbroj dëshmitartë, kemi mundësi me ja kufizu të akuzumve kontaktin me prova, me dëshmitar dhe me persona tjerë që gjykata dhe prokuroria konsiderojnë se mund të pengon një proces të rregullt gjyqësor. As telefona mund të mos ulojnë. Jo, telefona s'kan drejt me anul. Nuk kanë drejt, shkelin drejtat e njerëzit. Nëse me ligjet neve në Kosovë na kërkojnë mos më shkel drejtat e drejtë të njerëzit, mos i shkel as dhomë specializuar me gjyqtar dhe prokuror të vet që i kanë mënuar atje. Valla atje e kanë marrë telefonin. Seriozisht, në Kosovë po ndodhin eksperimente. Që kjo gjykat, edhe që kjo kryetarja sotit, me neve ka bo eksperiment. Se të shkon shtetin e vetë, prej kohit vjen, e kishin shkarku deri në mëngjes. Që edhe një argument që kjo nuk pinuj. Këta njerës e sot ndodhe në Hagë, kanë qenë njerës të pushtetëshëm dhe kanë qenë në kryet e institucionet. Me gjithat, edhe në atë kohë, ki pas dëshmitar të cilët kanë shkuar të dëshmojnë. Dhe çfarë frike mund të kenë tani, kur ata janë tashmë të akuzuar dhe do të ktheshen në arrest shtëpiak? Pa kurfar pushteti. Po, pa kurfar pushteti. A në kjo është nonsens me thonë që dikush po frigoj ka, për e çfarë do kërsnimi nga njerës të cilët janë të arrestuar dhe rinë arrest shtëpiak për sa kohë s'kam pushtet. O është nonsens. Së di kënako? Jeve është kemi pos proceset gjysore këtu në Kosovë që janë gjyku pjastor të UQK-s dhe kush i ka pengun. Si ka pengu as kush. Por është një diçka se po flasim për dëshmitarët. Arsyeja bazike, elementare, pse është zhvendosur për të operu jashtë Kosovës, kjo gjykatë sociale është dëshmitarë. Dëshmitari X ju ka vronë në Gjermani. Nuk ka qenë që është dëshmitari X. Ka qenë për shkak se o dëshu që Kosovë... është fjalla jo i kësoj gjykate, po dhe gjykatave mahera. Dhe arsyetime banale jo pinta se nuk mbruhen dëshmitar të apo qysh mendojnë këta. Krye fjalla kanë qenë dëshmitar. Edhe bashkim, edhe një dëshmitar që e tregon realitetin, nuk ka nevoj me pas mbrojtje. Saj haptas letë mdel dikur që unë këmbo diçka, unë asë që e këqyri keq. Dëshmitari që është pif, naturisht që i duhet mbrojtje. Kjo është gjo normale. Në aspektin juridik nuk është si shpothute. Në aspektin juridik është ndryshe, për dëshmitarit që fletë realitetin s'ka nevoj më friksu nga skur. Do të vlerësu gjykata, për më bodë dëshmitarit mbrojtën prokuroria e para se të kërkesën, gjykata e vlerëson në karë dhe zekshmëri për që dëshmitarit. Mirë për dhe Kosovë, Kosovë më majhë të proceset gjysore,
Kosova ka mujt me kërku shërbimet mira prej France, Gjermanie, Austria... A mund t'jenë dëshmitar kredibil... Avokat, a mund t'jenë dëshmitar kredibil kriminal të luftës që i kanë ata i përdorin për... si dëshmitar në rastin individuale rastin mund do që i stimulojnë dëshmitarët e kajtë, po të gjykata nuk du me besu që një gjyqtarë ndërkombëtarë i gjykatës speciale ka me ra në ndikim edhe të kryetarës vetë, edhe politikanëve, kur gjem punat të vendosja. E ke pos mbrojtjen e Zotit Gucoti dhe Haradinat, duke që ja kanë paraqit edhe me emra, i sheh emrat, e kriminelve serb që i kanë ndjekë Interpoli, i sheh aty. Në ato që i ka paraqit mbrojtje. Më nëshme kone akuzum një proces, po në procesin tjetër me konë dëshmitar. Nuk o për ngjesë një zhjore, nësë një vend botës. Mundet me konë kriminelli serbis që din krime që jënë krimi Kosovë. Për punën e... Mbeta bama një komendit nga ju për vizitin që të da bëjnë Mitrovic. Jo, pëdum diçka tjetër me thonë në fakt. Punën e dëshmitarve dhe viktimave, na nuk do të me hek dorë prej kërkesës për drejtësi për krejt viktima. Kjo nuk do të më nënkuptu në asë një mënyrë se heqe dorë prej asaj, prej të gjitha, për të gjitha viktim, pavarësisht etnisë. Një që shkërkojmë që gjykata mos me qenë një etnike. Pra, vendosja e drejtësis ka tjetër rrugë. Kjo gjykat e ka një rrug tjetër, e ka një premis tjetër edhe këto fillan problemi. Tjetra, na sa do që mundemi me folë për dëshmitarë mbrojtje e brishësi, ajo është një investim tjetër që do të me bo shteti në strukturat e veta të drejtësis, mirë po drejtësia që na vjen e importu me a nuk mundet kur me menzon vend taman, se do të me linë prej brenda, nëse s'linë prej brenda është improvizime përkashme, edhe në rastin ma të keqë që shjejmë sot me motive dëmshme politike, edhe diçka. Menoj që është e rëndësishme me kuptu pse që këtë diskutimi për UÇK-n ka pas një fushat mrapa për cilë se anti-UÇK në nëmbrellën e antikorupcionit. Se është shumë e pa drejt që kjo dyzem i dy temave të cilat s'kanë bojnë me njana tjetërën. Përshkak se sot, nëse e shofim narrativen dominante, është persekutuse. Ti nëse thu, jëmë për luftën e UÇK-s, është automatikisht përkthehësh si mbrojtës i korupcionit, e që së është e vërtet. Në momentin e parë që ti thu... Kjo është mentalitet persekutus, në një, diferencim kulturor, është një farë diferencimi kulturor që ka ardhë atat katuni që kanë luftu edhe na këtë të shëri që tash ja majmë pushtetin. Ka ardhë kjo me pushtetin e kurtit, është problem. Edhe nëse ti, që kjo mentaliteti persekutus, që ka konsol, menimin, ti nëse menon në ryshë tash, prej pushtetit, e kur pëllon pushtetit s'pe menaj veç figurën dominante, po pushtetit është gjithka masane, që ta i da në shkolla ti kime mësu, pushtetit dija lindë dhe prej atë. Edhe nëse ti kime mendu ndryshe, automatikisht kime u stigmatizu si njeri mbështesi korupcion, e kjo është e pa drejt. Edhe kur ti ka luftu këta, të thonë që të e ly pushtetin për veti, edhe ka luftu këta në nëmbrellën e antikorupcionit, edhe ka marë pushtetin në nëmbrellën korupcionit, e kur ti ti ka konvenu gjykata speciale. Po ti kishte konvenu, tash përta parashtrojë si vi, pse nuk mori pjesë në krimin e saj atër? Jo, më faljen me momentet në tërshma, i ka përfitu prej kundështimit, ka përfitu prej revoltës këndër gjykatës, po momentin kur aje ka pushtetin, masanej shpërfaqet... Interpretime politike të cilat mund t'jenë edhe t'një anshme. Po, për qështë janë politike, onë menej që po, gjithë shka është interpretim politike, më fëndë. Jo, se nuk janë t'një anshme. Jo, është politike, edhe po, onë janë... Momenti i ndryshimit ligjit apo shbërjes së gjykatës speciale atë natë natën, dhe me thoni ju ka ushtrua vetë vendosja presionit të... Që këja o konë politike, presionit të ambasadarve si që kanë ushtrua ta që kanë themelu. Qëtë, janë shumë qëtësisht. Sepse vetë vendosja dhe në themelim nuk ka vëtë kondër. Vëtëm ka dole jashtë. Asë për asë kondër. Po dhe mund edhe ndërsa në shbërin... Ndërsa në shbërin e saj... Ndërsa në shbërjen e saj, kanë dollë, jashtë, kanë hy ambasadorit e ndryshëm. Nuk është varur vetëm nga vetëvendosja shbërja e gjykatës? Jo është varur, s'ka pos... Jo vetëm nga vetëvendosja? S'ka pos kërëm. Jo, ka qenë edhe LDK-ja aty, Zoti Klinaku? Që s'ka qenë e gatshme të jetë për para me këtë qështje? Po LDK-ndijet edhe me zotë 50 vjetë prapë e lenë.
Po, po, se po i gjumin qafë vetë vendosin, se ka qenë në velikajet nuk faj, vetë vendosin, po nuk ndërshtan, nuk ndërshtan. Mimbjo, ideja është kjo, pse po i gjumin qafë, ka shumë vetë vendosin, s'kur ka qenë në velikajet nuk ka mundur të ndohë. Nëse ndëgjove me fillim, gjykata, ose pse su zhbërë, bashkë. Ideja është po e fajsoni vetë vendosin, po dhoni qërë. Ja, nëse ndëgjove me fillim, mas shumë, mas pari i fajsova ata që janë atje në burg. Po, po, ju kuptova. Po më thuve që vetë vendosjes. Jo, po flasim po, në qështjën e presionit, nuk po thëm që unë nuk ndodhi vetë me vetë vendosjen, ishë dhe LDK-ja, edhe po tishtë vetë vendosjen, nuk do të ndodhë, sepse LDK-ja ishtë të kundë. I kemi të regu, a i dhe që të shkurt, i kemi të regu këto nxarje edhe ma heret në për televizionin. Ne kemi pas mledhë peticionin për të ndryshu ligjin për dhomat e specializuara, me direktiva të vetë vendosjes, e kemi ndryshu kërkesen dhe sepse kanë thonë nuk e votojmë ndryshimin, e votojmë zhbërjen. Hopta se themi se është ashtu, e sakt. Dhe nuk duhet përmend emra... Direktiva të vetë vendosjes? Po, nuk duhet përmend emra, sepse ne jemi detyru që jo në përputhje me peticionin që e kemi mbledhë në 16.000 diçka për ndryshimin e ligjit, e kemi bo kërkesen për zhbërjen e gjykatës speciale për ta hjek fare ligjin dhe me qenë se ndryshum në i kërkesën ata, dhe me thoni, ju shtrum presionit, si kur ata që kanë themelu, si këta që nuk kanë dosht me zhbë, ju kanë ushtru presionit të diplomatëve apo ambasadarëve të uaj. Se presionit të dykës dhe dëve si po thu se po bëhë diferenca. O shumë e thjesht, nuk do të nuk o nevoj me kom politikanë. Lëdëkëja vazhdimisht ka lëbu më themelu gjykata speciale, ndërka lëvizja vetë vendosë se vazhdimisht ka lëbu që mos më bo kjo gjykatë. Edhe për qëta i tash jenë kritikat matë maja për vetë vendosë. Kur ka lëbu LDK-ja më bo gjykata speciale? Pashimisht. Në kuven, LDK-ja se asot nuk kem shef. A jeshtë në tërmyrat e saj që shaj e menon që të të nuk prajtë qështja. Ata mendojnë që i ndje krimet... LDK-ja nuk kem shef, se shumica elektorate vrasjes politike që zdatë merët me të forë. Ko me gjyku vrasjet që ka ndohet pasu të aktivistëve saj. Edhe smerët fare kjo gjyku. Ashte logikshme, se përket LDK-s që ka punu për gjykate speciale, se elektorate i saj mendojnë që ka me izbulu vrasjet e aktivistëve saj pas lufte. Dhe ka shvizjave dhe ndosje ka pun vazhdimisht ka lobu që kjo gjykatë mos më kriju. Dhe ta që është pushtet, shijet që në mjërë të heshën bashkëpunën me gjykatë speciale. Ose bashkëpunën ose pajtohet me veprimet e saj. Për ata është presioni maj madhë edhe i partive dhe i opinionit mbi lëvizjen dhe ndosje. Sepse ata që kanë votu kanë mendu që ka me zhbokit gjykatë, ka me vendosë drejtësi në Kosovë, edhe ndasha vendosë të tarmen, po tash për tash nuk përshirë. Edhe nuk është e rastishme që krejtë vëtus e LDK-s sa të njën shumë përfacun për i vetë vendosës, edhe nuk është e rastishme që një pjesë shumë e madhe e LDK-s ka kalu në vetë vendosin në një formë ose një përmes listës vjosës, ose një, dhe më thonë, se sot s'ka arsyje politike të mdhaja me egzistu LDK-ja, përshkak se përfacot për i vetë vendosjes. Kjo edhe në mënyrë të votave mund është me interpretu këto, që shka rjet vëtusi, ka shku ka vetë vendosja, s'ka shku i PDK-s ka vetë vendosja, ka shku i LDK-s. Tiste për qështjën e... Jo, mendoj që nuk do të është zhvendosë diskutimin e të kaluarën, dhe më thonë se kush shka ka ba. O, mendoj që sot e kemi në pushtet vetë vendosjen dhe themi hik rodus hik salta, pra atë që këtë ndërvite bëje tani. Dhe natyrisht në parim nuk jemi kundër drejtësis që të mos kesh kuptomi, po jemi kundër drejtësis selektive dhe një etnike. Drejtësi për viktimat nënkupton të gjithë për të gjithë e pa përjashtim. Për këto letë jemi qartë, në më tonë se nuk po i ikim, as nuk po i shmangemi drejtësis në këtë pikë. Por, ajo që është rëndësishme se qëfar do të bëjë sot dhe kjo me këtë, le të themi me këtë sasi të pushtetit që kanë, është shumë letë të bëshme. Duke i pas në krah në gjithë moment, jo me bindur për këtu, që partit opozitore që i tako në krajt luftës, do të ambështes në qardo iniciative. Po ashtu këtë që tha të uta, mendoj që në zjetë ka të me shkurtit, i kemi pas një fraksion të LDK-s që u bashkua dhe ishin bashk në zgjedhje, pra kjo fraksioni që u qoj lista vjosa, po unë mendoj që nuk do duhet të dominoj diskursi i LDK-s dhe tashmë në pushtet vetë vendosja atit në LDK-eri. Mendoj që kjo është komplet humbje identitetit për shka ka folur ndër vite, është arestuar, në më thonë ka bëhë përpjekje opozitare shumë serioze, tashmë duhet të dominoj diskursi i vetë vendosjes dhe
të veproj në përputhje me ato që ka ka folur në të kaluarën. Kaq. Pa u fut në ato se çfarë ka ndodhur, kush votoi, kush ka faj, le të flasim për momentin ku jemi sot. Po. Dhe le të veprohet për momentin ku janë sot. Po, por janë disa kur bëhet një planifikim, janë disa gjëra që mund parashihen gjatë rrugës zonat e kuti. E kemi çfarë në përpjekjen e parë çfarë ndodhi. Nuk është se ka ndryshuar qendrimi ndërkombëtar në raport me këtë. Në qoftë se kërkohet zhbërja, duhet shumicë kualifikuar që po supozoj që e pa mundur të ndodhë. Plëcim ndryshimi i ligjit mund ndodhë... Shumë e lejtë, besoj që shumë e lejtë. Si të bindën sërbët? Nuk ka nevoj për ndryshimi. Nuk është ta mujnë, pa të dojnë. Me 61 deputet pjesë marës, me 31 vota për... Pa, me shumë i stjesht. Nuk ka ku fa për... Për ligjin. Jo, ligjin ndryshohet, me 31 vota nëse e në 61 pjesë marës. Po le ta shohëm... Po ku përumi. Le ta shohëm tani kanë mundësi. Ma mirë, aji ta se... Nuk me arru një fakt që ligjin mujnë ndryshojnë, po ta kanë themeluar dhe gjykatën kushtetuese ta anullon nenën, dispozitën e zgjore. Sepse kur është bërë kërkesa në gjykatën kushtetuese, gjykata kushtetuese ka thënë që nuk e interpreton këtë, është gjykata kushtetuese e dhomave të specializuara. Janë gjërat komplikume që nuk duhen thjesht. Nuk bëhet ndryshimi i dispozitës ligjore. Po pra. Se ta ndryshon. Po sigurisht e thjeshtuam shumë, por këto komplikime juridike. Dhomave specializuara. Le të anulojnë gjithë atë dinë që është totalitare. Po tas të bëjnë asnjë përpjekje sepse ju e dini që ne atëherë kemi kërkuar edhe për ta dërguar çështjen për interpretim gjykat kushtetuese. Ajo çka thash pore për këtë premtuan deputet të kuvendit të Kosovës që kota në po të totalitarizëm po kemi përmendur disa herë vetëm për Gabalin kanë vendos vetëm vendim nuk lodhet vlasni deputeti partive për opinion politik shqiptarës na mbeti për me dërguar çështjen në gjykat kushtetues. Po ideja është që nëse gjykata kushtetuese do ta trajtonte do ta merrte si lëndë për ta trajtuar. Avokat juridikisht ndoshta mund të jesh sepse e ke atë lami, po unë jam i bindën që s'ka të drejtë dhume specializuar në hokë ta interpretoj vete. Nëse ke borë kompetencat. Interpretimi kushtetutës bëhet vetëm nga gjykata kushtetuese. Dhe ka shku letra prej presidentes Kosovës në letrën e presidentes. Nasi jemi mbretri. Mbretri, nuk jemi me një letër zonisja joga me funksionu. Pas i kriju baza ligjore, ka dërgu presidentja letrat. Pas i kriju baza ligjore në kuvendë. Ato e në marveshën ndërkomtore, dhe në pjesë e sovranitetit, saj për këtë drejtësis, për këto qarqe, për krimet e supozura që në krymë Kosovë nga ushtria shqimtore Kosovës, kjo pjesë e sovranitetit është bardhë të dhëmat e specializume. Nuk është bardhë. Po, ja, zëtë Grinako, sepse kushtetuta dhe modës e ligji. Po e zëmë që po shbëhat, po e zëmë që shbëhat, letër këmbimi. Tash për mandatin e gjykatës speciale vendos dikush tjetër, jo kuvendi i Kosovës. Po, vetë letë formalisht edhe juridikisht. Po, vetë kuvendi vendos dikush tjetër. Jo, më thon letë të shmoj ky kuvend një vullnet politik. Nuk është ashtu. Një vullnet politik. Sa ta kuvendi vendos vullnetin politik të kuvendit të Kosovës kur themelohet kjo gjykatë. Edhe pse ne e dimë që bëmë presione, por ata thirrën në vullnetin politik apo jo. Dhe tani le ta bëj një hap ky kuvend dhe le t'ia dëshmoj edhe gjykatës speciale, edhe BE-s, se ka vullnet politik në këtë kuvend që të bëjnë ndryshime sa i përket kësaj çështje. Kuvendi mund vendos prap, kuvendi mund ndryshon kushtetutën. Po pra. Mund ndryshon kushtetutën dhe me ndryshimin e kushtetutës mund e zhbën gjykatë speciale dhe mund i bërë gjitha lënd në gjykatat e rregullta të Kosovës. Po. Mirë po do të vullnet politik. Le ta dëshmoj. Dhe, në përputhje me fjalën që kanë thënë ndërmjet. Mirë po ajo që po shohim nuk ka vullnet politik, nuk ka asnjë iniciativë që kanë ndodhur kjo. Dhe të akuzohem të shmirë vetë, veç më pregadit për mbrojtje se bas këtyre që apo shirë nuk ka asnë iniciativë, asë vëndet për me ndryshu dhe shkanë këtë drejtim. Zënë Dërguti, duke qenë se je grua, ke qenë ushtore UÇK-së, thashtë ligjvënëse, a ka një moment tjetër kër UÇK-ja ka qenë në këtë stat, po themi kështu, nga një popularitet i jashtëzakonshëm në njerë që luftu në dhe në gjithë shka për lirin e këti vendi, në der vite, të vje në këtë pik ku është sot këtu. Unë e thash edhe majrë që kulmi i polarizimit politik në mes palve dhe të armiqësisë është lufta. Dhe këtë moment të përfason u që këja. Ndërko, në base do duhe një emision tjetër që të edhot kjo tem, ku do të thasim se si ishim të rështuar për brenda dhe cila ishte lufta, brendshme politike, cila demobilizoj edhe minoj në një parfume bukur shumë këtë gatishmërim për të bashkuar në u që kë. Dhe kjo është kësisht normale të popujt erobruar, të popujt të cilët nuk janë të lirë dhe këtë përpjekjen për liri e kanë goxha të vështirë dhe në kushte ku
edhe pjekuria politike e shumicës nuk është në nivelin që në duhet në ato momente. Po si të soft, mendoj që tash kjo është balafaqimi final, sepse mendoj që të gjitha këto përpjekje, ndër vite kanë qenë që të vinë këto, të krerët të shtabit të përgjithshme dhe të goditet përpjekja anë shërimtare, lufta anë shërimtare në krye. S'mjaftoj Haga e para? Jo, sepse nuk e përfshi, jo, sepse tani që ndërmarje për bashkët kriminale, apo kuptani, tani duhet kërkojnë që gjithë zinxhiri komandus, duke u goditur në kokë nga krerët kryesor, që ti ndryshoj atë që tha të Utamarët komplet narracioni rreth luftës u UÇK-s. Në më thonë, kriminalizohet liria jonë, në më thonë, të bëhet një rëfim i ri pe ati që tashmë ekziston. Nuk mjaftoj Hoga, nuk mjaftoj Ulmiku, nuk mjaftoj Euleksi, nuk mjafton kjo. Gjykata vendore. Pas kësaj ndërtoi një tjetër. Kur ta rrjet marrveshja Kosovë-Serbi, s'ki më gjykata si kjo. Kretë qëllimi kryesor. Qëllimi kryesor të bisedimit Kosovë-Serbi të marrveshja. Nëse bëhet marrveshja Kosovë-Serbi, kanë me qenë pa interesuar edhe me vazhdu gjykata. Shpesh kemi bisedu dhe shpesh kemi dhe në lajme se kush do të mund tëftohet për intervistim në atë ku, kush ka marrë ftesa jo. Ka ndonjë zhvillim sepse vazhdimisht është thënë që mund të ketë arrestime të reja, do të ketë arrestime të reja. Zoti Klinaku? Jo, në vazhdimisht e kanë thënë që cak i arrestimit mund të jenë se cili pjesëtar i ushtrisë shkrimtore të Kosovës, se për ta mjafton me i zot disa procedura që i kanë, sepse unë e kanë thënë edhe vazhdimisht e kanë thënë që qëllimi kryesor i tyre është që të marrin pagat, sepse kanë pagat majme, dhe për të arsyetuar milionat që i shpenzojnë. Vjetë gjëna, jo vetëm për milionet ose mira eurot që i shpenzojmë ne si Kosu, po edhe taksa pagus të evropian, vjetë gjëna prej tyre se qka financojnë. Një diçka që ja u keshë përdorin ata zërtarat jetë që mezi presin që ti stërgjasin sa unësat gjithësore. Ashtu si që kanë financu e u leksin këtu dhe denoni njerëz me një dëshmitarë, ndoshta që me dokumentacione nuk ka qenë regull mentalisht, apo pa asë një dëshmitor fare, dhe kanë gjyku e denu njerëz, edhe pa dit asë emrin e mbi emrin të ati të asoj kufume dhe pa u gjetë asë kufume fare. Nëse e lecon dosjen cilem të krerve të UÇK-s, e shetë që ish ata dënohën ose akuzohën jo për urdhra direkt, për supozime që kanë urdhru, është qaq e vagullt, është qaq e mjegullume, krejt mënyra që shtrajtohet sa që sa herë që këto senë nuk jënë mirë përcaktume, gjithë ka vend për arbitraritet. Ma një prokurori për zotin Kadri Veseli ka thënë që nuk ka akuzë direkt të saj ka bërë krim. E nëse e lexon edhe gjuha, terminologjia, krejt ato jënë për një mes skandaloze, dhe shë që është asë një bazë, edhe që kjo të mësë përcaktu shmëria, këtë lijet gjithë shka e hapënë, lënë shumë vend që ata me vendosë që shdojnë. Kështë, dhe diçka që shumë probleme punën e që është trajtu që këja u që kësë më duke që ju ka bo gjyqje pashku fare në Hagë. Njëra që është trajtu deri te Haga, problemi që edhe beteja kryesore nuk është vetëm a do dalin ata atje prej procesit fajtor ose jo, po dhe mënyra që shna kena me bo këtë luftën e brendshme të diskurseve, jënë dy diskurse dominante cilat sot për shpërfaqen që janë pro UÇK-s edhe që janë anti UÇK. Edhe na mujnë mu dok brutale në mënyrën si po i them, po në thelb atë vim. Edhe nëse që kjo, që kjo polarizim shoqënor ka me ndodhë dhe diskutimi ka me u bo si duhet, atëherë dhëtë me fitu për çka përcaktohemi si shoqëni, si vlera, me çka identifikohemi për të kalume, në qërdoj me ecë për para, këto nuk janë hiqë ndame. Edhe për që ta e shoqë shumë transish me luftën që nësë dhe baj, nuk e kam direkt lidhë në vetëm e betejat e UÇK-s. E kam të lidhë me çka ata kanë pretendu që ku një falë barazije, dekolonizimi, e që nësët hala është pa përfundume. Unë e njitë në një falë formë, vetëm pjesë një përpjekje ma gjatë historike, e që sigurisht së të përfundaj me mu, absolutisht, dhe që jam njëna pjesë e qësaj narrative të qlirimit, dekolonizimit, menës, venit, e tjere. Kështu që kjoj prejke dhe gjininë,
prekë dhe veni, prekë dhe identitet e tjera dhe krye një farë shumësie. E nëse na nuk kena me dit mi lidhë që to dhe me kuptu që lufta o që kësë nuk është diçka e veçan që i takën të kalumës, për një farë përpjekje dhe më përcaktu për një farë normative tjetër shoqënore, atëherë që të e hupim luftën, kështu që menoj që kjo diskutime që do të më bo ma i gjonë shoqëni. Jemi falë në fund, Zoti Musa, është paralajmëru se me datën 15 shtator mund të nisë procesi gjyqësor i pari, në dhomat e specializuara për Zotin Mustafa, e njohur si Cali. Kemi pa diskutime për plasje mes palës akuzuese dhe mbrojtës për ato se çfarë duhej dhënë dhe çfarë nuk është dhënë, hetime që do duhet i bën të mbrojtja. Jemi në një situatë pandemie ku ka shumë kufizime në këtë aspekt. Si keni pa deri më tash këtë dhe nisin eventualet shpejt procesi gjyqësor? Po, procesi gjyqësor është pritur që do të fillojë dhe është mirë që fillon. Sa i përket përplasjeve në mes të mbrojtjes dhe prokurorit janë procedura ligjore që dohen ato, për shkak se janë palë të kundërta, ndërka se çka duhet të japet mbrojtjes dhe të akuzurit në proces gjyqësor, mbrojtja dhe akuzurit duhet të kenë të gjitha provat dhe të gjitha emrat e dëshmitarve që i posedon prokurori i shtetit që nga momenti ngritjes së akt akuzës. Kjo është sistemi bashkohor i drejtësisë në gjitha shtetet ku vepron shteti juridik, po them po jetoj ku vepron shteti juridik se për fat keq në disa vende të botës nuk kemi shtet juridik se bazohen në të drejtat zakonore, shariat apo drejtat zakonore, edhe jo në sistemin bashkëkohor të drejtësisë ku bazohet metoda shkencore. Më këtu mendoj që përpjekja prokurorit special për të mshehur emrat e dëshmitarëve dhe disa prova që thotë ato nuk është koha për të paraqitur, është një lloj frike prokurorit për shkak të mungesës së provave për të dëshmuar apo për të mbështetur akuzat që dispozitivin e akt akuzë, ne themi, mirë po në dispozitiv ndohen edhe pjesë të ndryshme të akuzave për shkak të dëshohen dhe akuzohen të akuzuarit. Besoj që fuqishëm që mbrojtja mund të jetë shumë e fuqishme se prokurori në këtë çështje, sepse prokurori pavarësisht që e ka pas një aparat madh pas veti, policitë e Uleksit dhe gjithashtu shtetin e Serbisë në tërsi dhe një pjesë të elementeve të qytetarëve shqiptarë që kanë bashkëpunuar me prokurorët që është normal të bashkëpunohet me organin e ndjekjes edhe nga qytetarët e Kosovës, mbrojtja ka shumë të lehtë për të përgatitur për mbrojtje, sepse ne që kemi jetu këtu edhe që kemi qenë në format të ndryshme të kyçun apo që kemi pasur çase në ushtrisë qendrore në luftë të në ushtrisë qendrore të Kosovës, pothuajse ka qenë edhe pamundësi që të kryen krime nga pjesëtarët e ushtrisë qendrore të Kosovës. Për shkak se ushtarët e ushtrisë qendrore të Kosovës nuk kanë pas çase në zonat ku kanë banuar sërbët. Ato kanë qenë në mënyrë hermetike të mbyllura nga ushtria dhe policia e Serbisë dhe Pas lufte, nëse kanë ndodhë vrasjet, nga vitin 1999, a i da thanë nga dume e qëshore, mi po mos harrojmë që pjesa prej e prezidentit e Gjakovës e ndiruar më heret, nga momente që ka përfundu në se cilën fshat, në se cilën pik lufta, nuk ka krime të luftës, por ka vepra penale të vrasjes, ose të lëndime dhe trupore, apo tentativa të vrasjes. Dhe në këtë aspekt, mbrojtja nëse ka punuar në teren, ka pas mundësi që të siguroj mjaftueshëm prova materiale hingjumt e vrasjeve, dëshmitarët, detajet shumë të edhe të rasti colit, po edhe të rasti i dy liderve. Sa i përket liderve kryesor, Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit, në radhë parë të punonat e Kadri Veselit është ma letë me folë dhe ma letë me mbrojtë. Shefi i shërbimit informativ, qoftë i luftës, qoftë i paqes, detyra primare dhe kryesore dhe vetme e tij është mbledhja e informacionit dhe dërgimi i informacionit te qeveria. Askush nuk vdes nga mbledhja e informacionit, askush nuk vrahet nga mbledhja e informacionit, edhe asnjë shërbim informativ nuk ka urdhra, as për arrestime e as për vrasje. Kështu që te Zoti Kadri Veseli ka qenë mbrojtja më e lehtë. Te çështja e Hashim Thaçit që udhëhes politik i drejtorisë politike të ushtrisë qendrore të Kosovës. Ne që kemi qenë kohë lufte në Kosovë, e dim që nuk ka pas as në aspektin teorik, as praktik, shansa me pas hierarki institucionale ushtrisë qendrore të Kosovës. Nuk e kemi pas kohën e sodit,
në mjetë e komunikimi, që me mujtë me të mandu prej drenise, prej drenise në Gjakov, ose prej Skënderoj, në shtrejtë që janë shumë ofër. Qështja hierarkis të ushtri shtimtore të Kosovës nuk ka egzistu. Ka egzistu një lutë guerrille. Qitra është edhe dokumentimi i vrasjeve. Nuk mund të thua gjithë vrasje e Serbit, që ka qenë krim lukte, sepse krim lukte është vrasja civilve. Jo shtarve, jo shtarve. Janë qështje për të pa kur të njësë procesi se... Ato se kanë me qenë, unë bese që proceset kanë me qenë të fshira. Kanë me qenë të fshira për shkak se jënë deponu shumë materiale dhe mund të them shumë pak prova. Materialet janë dorëzuar nga ana e qeverisë sërbisë dhe bashkëpunëtorëve të saj, edhe më randa Kosovë, mirë po prova ka pak ose heq. Vlashtu si që thamë bronë, nuk ose cila letër që është dorëzu prova. Sigurim, tha dhe në bostë përgjimeve telefonotar që i ka bostë Serbia, i bënë thamë Kosovë. Jënë kriju dosje. Se kur këtë provave nuk ka lidhje, a i ka përgju Serbia. Nëse janë prova, pamarësisht i ka dorëzu Serbia, Rusia, kushdo që janë është provë. Po avokat po bëtë që ato prova, po ti zgjosin 7 vite dhe në fund po lirosh i pa fajshëm. Po proceset gjysore zgjosin dhe... Po si shovim se si dhe shkojnë qështet në vazhdim. Falimderit shumë zoti Krinako, falimderit shumë zoti Ndërgutit, falimderit zoti Musa, falimderit zoti Sharista. Miq nderuar, falimderit juve që na ndoqët, do të takohemi të enten, nesër do të kemi spektakel futbolli, shpresojmë një fitore të Kosovës, do të luaj kundër Spanjës këtu në Fatel Vukri në Prishtinë. Forca Kosova, miru pafshim.